shikus në ndëruar, jemi në emisionin e rregullt Zëri Politik, ku si çdo enjte kemi të ftuar mysafir të ndryshëm për të biseduar rreth situatës aktuale momentale që gjendet në Luginë Preshevës. Me mua sonte është i ftuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zoti Ragimi Mustafa. Zoti Mustafa, dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Shikues të nderuar, gjatë këtij emisioni me kryetarin zoti Mustafa do të flasim për gjendjen aktuale politike në Luginë Preshevës, po ashtu do të flasim edhe për situatën e fundit në rajon, deklarimet e liderëve të ndryshëm nga shtetet fqinj, po ashtu do të flasim me theks të veçantë, do të flasim edhe për funksionimin e pushtetit lokal nga qeverisja re që ka marrë diku rreth 50 ditë funksionimi, dhe gjatë këtij emisioni do të flasim me zotin Mustafa rreth vlerësimit dhe funksionimit si nga kuvendi, po ashtu edhe nga funksionimi i kryetarit të komunës. Edhe njerë, zoti Mustafa, faleminderit që ndatë kohë të jeni pjesë e këtij emisioni. Faleminderit për ftesën. Zoti Mustafa, do doja të merrja opinionin e juar si e vlerësoni gjendjen aktuale politike në Luginë Preshevës. Situata aktuale dhe politike në Luginë Preshevës pa dyshim se përshkruhet me një seri gjendjesh në fusha të ndryshme të jetës socioekonomike. Është një gjendje akoma e pandryshuar në pikpamje të zhvillimit përmbajtësor ekonomik. Zhvillimi përmbajtësor ekonomik varet kryesisht prej nivelit qeveritar, sepse është praktike në çdo komunë, në çdo vend botës, qeveria të përkushtoj kujdesin e veçantë ndaj komunës në mënyrë që të ketë një shpërndarje të zhvillimit përmbajtësor ekonomik në tërë vendin, në të gjitha regionet, në të gjitha komunat, në të gjithë territorin e saj. Ktu është shumë e natyrshme se kjo gjendje për sa kohë është e pandryshuar dhe për sa kohë nuk ka asnjë interesim edhe më të voglin të qeverisë serbe që kjo situatë ndryshohet, por gjithnjë më tepër rëndohet. Rëndohet nga fakti se numri të papunëve për çdo vit shtohet për jo më pak se 5-600 prej tyre që mushin moshën madhore mbi 18 vjeç apo ngjashme. Në këtë drejtim, situata sigurisë nuk është as prafërsisht në nivel, sepse kemi një koncentrim vazhdueshëm të forcave paramilitare serbe në regionin e Luginës Preshevës, sidomos në viset dhe vendet kodrinoromalore që janë të kufizuara me kufirin e Republikës Kosovës, dhe në këtë drejtim këto forcat vazhdueshme që janë prezente këtu tregojnë një shkallë të lartë të pasigurisë së qytetarëve dhe përkundër asaj se nuk ka asnjë element të frikës nga autoritetet qendrore në Beograd ose shteti se mund ndodhë ndonjë eskalim i situatës apo ngjashme, sepse në asnjë vend tjetër territorit Serbis nuk ka të koncentruar forcat tilla paramilitare. Një situatë pasigurie është në fushën e shëndetësisë, sepse nuk ka asnjë zhvillim as më të vogli në këtë drejtim në pikpamje të plotësimit të vendeve të punës në shtëpinë e shëndetit Preshevë në Preshevë, që është i vetmi institucion shëndetësor për këta qytetarë, kur dihet mirëfilli se për sa kohë 3-4 vite të mëparshme sa kuadrët kanë shkuar në pension, sa kuadrët simit të shkollimit mesëm, por edhe ati universitar, mjekët e praksis përgjithshme apo specialist që kanë mbaru periudhën e tyre kohore të punës në shkuar në pension apo ngjashëm, nuk janë plotësuar vendet, nuk ka ndërkohë asnjë investim në fushën e arsimit në gjitha shkollat fillore dhe dy të mesme që i kemi të vetmet në komunën e Preshevës, sepse edhe këtu, edhe në këtë segment, dhe në si çdo segment tjetër, akoma e pa interesuar qeveria e Serbisë, dhe në këtë drejtim janë situata që nuk naqin dhe ndërkohë nuk sigurojnë një jetë të qëndrueshme, dinjitoze dhe një zhvillim të fushave të gjitha jetës, fushave në gjitha porat e jetës shoqëro-ekonomike, dhe këtë drejtim një situatë sidomos është edhe më rënduar me ngjarjet e fundit që
janë në Maqedoni, ngjarjet e fundit që ishin në Republikën e Kosovës dhe ngjarjet e fundit në Beograd, tensionimet e tyre dhe deklaratat e krerëve më të lartë shtetëror në lidhje me shqiptarët në Maqedoni, në lidhje me shqiptarët në Kosovë, në lidhje me shqiptarët aq më tepër në komunat Preshev, Bujanos dhe Medvegj, dhe nuk do shumë mend se tani më është paraqitur efekti dhe sindromi i albanofobisë të këtyre dy aktorëve kryesor të qeverisë Beograd, Vučić e Dačić, dhe këtë drejtim një situatë e tillë ishte në vitin 2012 kur festoi 100 vjetori i shtetit shqiptar, që ndërkohë gjitha shtetet e rajonit nga një frikë shprehën pa rezervën e tyre as më të voglën e sindromin dhe efektin e albanofobisë. Në këtë drejtim kur ka një efekt të tillë albanofobie, natyrisht se përpiqen autoritetet qendrore në Beograd me strukturat e tyre shtetërore që destabilizojnë në një masë konsiderueshme situatën, por tani më shqiptarët shumë të vetëdijshëm, tani më shqiptarët të pjekur politikisht, tani më shqiptarët të njohur me rrjedhat politike dhe me retorikën e autoriteteve në Beograd, po dinë dhe do dinë të sillen konform situatave ndryshme politike dhe pse ato mund të jenë acaruse, edhe pse mund të jenë tensionuese, edhe pse mund të jenë kërcënuese, në mënyrë që ti tejkalon këto sfida, sepse luftrat e fundit kanë kalitur përfundimisht shqiptarët, kanë mësuar shqiptarët dhe në këtë drejtim kanë marrë leksione të mëdha, dhe duke qenë gjithmonë aleat të shtetit më të fortë superfuqisë botërore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e kanë frikën, dhe në këtë drejtim me pas një dyshim se do t'ja dalim edhe në këto situata të rënda socioekonomike, edhe në këto situata të rënda politike të frustruara dhe gjithmonë sponsorizuara nga qendrat e nxitura në Beograd. Zoti Mustafa, ku jemi te situata, edhe ju pak më herët përmendët situata në rajon, Zoti Kryeministri i Shqipërisë, Zoti Edi Rama, në një deklarat që apeloj edhe ndaj Brukselis se nëse Shqipëria dhe Kosova nuk do të fitojnë të drejtën e kandidimit apo hyri në Unionin Evropian, do të kërkoj edhe të bën një shtet i fuqishëm apo bashkimi i shqiptarve. Si është pritur kjo deklarat nga lidershipi i Luginës Preshevës? Po kujtoj se këtë deklarat do di të shpjegoj më së miri Kryeministri Shqiptar Edi Rama, po më gjitha te ka efektin e saj politik dhe këtë drejtim është një presion i konsiderueshëm ndaj autoriteteve qendrore në Bashkimin Evropian, si në Parlamentin e Europës dhe Këshillin e Europës, në këtë rrugtim dhe ecje të Shqipërisë drejt hyrjes në Bashkimin Evropian, në këtë rrugtim të Republikës Kosovës gjithashtu e pasionuar për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, përderisa akoma shqiptarëve dhe gjithë qytetarëve tjerë në Republikën e Kosovës nuk u jepet liberalizimi i vizave në mënyrë që lirshëm të ecin edhe ekonomia, edhe truri shkencor, por edhe gjithë ata që kanë nevojë për dalë në përvendet e tjera për të shprehë dhe për të zbatuar eksperiencat e tyre të mira, por natyrisht edhe duke qenë mundësi për të komunikuar dhe këmbyer informacione në lidhje me zhvillime si në fushën e ekonomisë dhe në fusha të tjera. Por megjithatë, përderisa Bashkimi Evropian heziton që të fusë Shqipërinë në gjirin e saj, të procesoj akoma më tepër dhe me një shpejtësi dhe nxitim më të madh të Republikës Kosovës drejt integrimit të Europës, atëherë duhet të organizohen shqiptarët në më vete, sepse përderisa janë jashta konturave dhe kornizave të Bashkimit Evropian, ata patjetër se duhet të komunikojnë dhe të bashkëveprojmë në fqinjësi, dhe këtë drejtim ishte një sfidë dhe enigmë shumë e madhe e Bashkimit të dy republikave të Gjermanisë, dhe ajo ndodhi të 89-ën, dhe pa dyshim se për një periud gjatë kohore me njerë pas luftës së dytë botërore, as që ka menduar dikush në base për diku më shumë se 20 vite që të bashkohet Gjermania, dhe ajo ndodhi si një realitet me qëras në një përvjetor që ishte diku 25-26 vjetori, zonja Merkel, kancelare e shtetit Gjermanisë, ofrohet për në murit dhe duke pusur, thot, edhe ëndrat bëhen realitet. Dhe ajo ishte ëndër për dy Gjermanit dhe ato ndodhi, u bashkuan. Dhe në këtë drejtim,
kur janë dy shtetet pavarura dhe Republika Kosovës dhe Republika Shqipërisë, po madje edhe me një konsenzus politik ndërmjet dy vendeve, mbase me një marrëveshje konsiderueshme dhe kur ato duhen, padyshim se është një proces i cili do të bazohet mbi vullnetin logjik të popullit dhe të sovranit. Po megjithatë, edhe deklaratat e tilla të ishin të mbështetshme edhe nga presidenti Thaçin e Republikën e Kosovës, por kjo më shumë t'u sponsorizua nga autoritetet Beograd, nga askush në tjetër politik në botë nuk u morr me këtë proces, me këto deklarate, përveç kryeministrit serb, zëvendës kryeministrit serb dhe presidentit të Serbisë, që edhe njëherë konfirmon dhe dëshmon në këtë kohë paraqitjen e efektit të albanofobisë. Dhe në këtë drejtim, ata janë më shumë të interesuar që të bëjnë kujdestar fajtor ose fajtor kujdestar të vazhdueshëm shqiptarët në region në mënyrë që të përfitojnë benefite për hyrjen bashkinë evropiane dhe për të lënë shqiptarët jashta integritetit të bashkimit evropian, dhe duke i bashkangjit gjithmonë një epitet se këta janë faktor destabilizues. Por këtë din Europa, për këtë din edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe superfuqit, se shqiptarët janë paqëdashës, sepse asnjëherë në region nuk kanë sulmuar shtete fqinje, asnjëherë nuk kanë uzurpuar tokat të huaja, asnjëherë nuk kanë sunduar ndonjë popull tjetër, por gjithmonë historikisht duke mbrojtur pragun e shtëpisë. Në këtë drejtim, gjitha këto sponsorizime janë të dalura kryesisht prej kabinetit respektivisht qeverisë në Beograd, në mënyrë që të përfitojnë në politikën ditore kashri përpjekjeve tyre për hyrjen në bashkimin e Europian. Zëti Mustafa, ku jemi të sponsorimi, ashtu si që ju e qujtët nga qeveria në Beograd, arrestimi zotit Haradina në mëzgabon një janar të këti viti, ishte një arrestim që u arrestua në ku mbajt në gjykatën në Kulmar në Francës, dhe para pak ditësh u lirua zoti Haradina dhe u i lirtë dhe u këthyja në Kosovë. Si e vlerësoni këtë akte? A ishte edhe qëndrimi i zotit Haradina në mbajtja në letë arrest, që ishte i arrestuar kashi Serbisë për mundësuar, apo ishin edhe zgjedhjet në Serbi presidenciale, u shfrytëzua dhe si kredit politik kashi qeverisë për josh, së do pak, qytetarët e Serbijës, se jemi duke bërë në drejtim për arrestuar si që i quajnë ata kriminal? Ne jemi dëshmitarë të kohës dhe të proceseve politike, pikrisht politike sërbe në Beograd dhe në Serbi, përsa kohë gjithmonë në periuda kohore para zgjedhjeve, ata tregojnë dhe shtrëngojnë dhëmbët ndaj shqiptarëve të pambrojtur, ndaj shqiptarëve të pafajshëm. Gjithmonë, këto efekte i kanë kryer në prag të zgjedhjeve, ishin rasti i arrestimit të 9 shqiptarëve, çlirimtarëve të territorit komunës Preshevë në vitin 2008, ndërkohë arrestimet që ndodhen në komunën Bojanos me njëherë ishin në prag të zgjedhjeve parlamentare vitin 2012, pastaj gjithmonë ka pasur efektet caktuara me cilat janë krenu dhe janë inkuraju politika serbe para sovranit të tyre, para votuzve tyre, se janë shumë fuqishëm dhe shqiptarve. Por kjo ndodhi edhe në këtë rast duke u përpjekur që të keqpërdorin të qenurit pjesë e Interpolit ndërkombëtar dhe duke qenë në mundësi që të bëjnë kërkesa për arrestime, dhe natyrisht në akt akuzën që kanë shkruar, pa dyshim se kanë shprehë një dyshim dhe të autoritetet franceze, mbase edhe të tjera, se mbase ka elemente të caktuara. Dhe në këtë drejtim, arrestimi i ish kryeministrit Republikës Kosovës Ramush Haradinaj ndodhi më 4 janar, kur Partia Demokratike Shqiptare me njëherë kemi dalë me reagimin duke e vlerësuar se është një arrestim politik për pikë politike ditore dhe politikës ditore të Beogradit zyrtar, sepse ne njohim padyshim kontributin e tij edhe në luftën çlirimtare të Republikës Kosovës, njohim edhe kontributin e tij si ish kryeminist i Republikës Kosovës, po shohim edhe kontributin e tij si pjesëmarrës me Aleancën për Armininë e Kosovës në Parlamentin e Republikës Kosovës, ndërkohë padyshim se pafajësia ti është dëshmu në Hagë për duke qëndruar për vitet të tëra me radhë, duke u dorëzuar vetë para autoriteteve të gjyqit ndërkombëtar të Hagës, dhe në këndrejtim doli
absolutisht i pafajshëm, duke tregu dhe dëshmu se dhe ushtria shlirimtare e Kosovës ishte pafajshme, ishte shlirimtare dhe ishte në mbrojtje të pragut të shtëpisë. Në këtë drejtim, serbat, përkatësisht forcat militare dhe paramilitare të Serbisë, ishin ata që kryen genocidin, dhunën dhe gjithë atmerë ndaj popullatës shqiptare në Republikën e Kosovës, dhe cili shtet në botë bën atmerë nëse konsideron qytetarët saj, qofshin shqiptar, rom, serb, janë afrikan apo janë amerikan apo çfarë do qofshin që jetojnë aty, këtë ka bërë vetëm se Serbia. Dhe në këtë drejtim lirimi i ish-kryeministit të Republikës Kosovës Ramush Haradinaj para ca ditësh, padyshim se ishte shprehja edhe një herë dhe dëshmimi edhe një herë më i madh edhe një herë më shumë i pafajsisë ti në punën dhe veprimtarinë dhe luftën e ti qëlirimtare në Republikën e Kosovës, në ushtrinë qëlirimtare të Kosovës atëherë, dhe në këtë drejtim padyshim se është një inkurajim më tepër për shqiptarët kudo që janë, sepse janë qëlirimtarë, nuk janë të sistemit genocidial që ka në mesin e saj Serbia shumë, po me gjitha te Partia Demokratike Shqiptare në mbledhën e saj e ka thënë edhe tjetërën letëmerët, kryeministri serb dhe autoritetet hetuese dhe prokurorisë serbe në Beograd, sepse kanë edhe gjyqin për krime lufte me gjithë ata vrasës që kanë bë një krim ndaj shqiptarëve të pafajshëm në teritorin e komunës Preshevës, nuk janë më pak se 11 që në luftën e Kosovës, por edhe pas mbarimit të luftës në Kosovë, që ndodhen edhe atë në formë enigmatike dhe në këtë drejtim akoma nuk është asnjë, as familjarët, as qytetarët shqiptar, as politika shqiptare, as kush i njoftuar në lidhje me gjithë ato efekte dhe gjithë ato vrasje makabre që i kanë bë, dhe në këtë drejtim kanë këtu që të gjejnë kriminalet e luftës, sepse nuk e kanë shumë zorë, gjithë ato aradha ushtarake dhe komanda tyre kanë qenë këtu të vendosora, dhe në këtë drejtim kujtoj se kjo do t'ishte një kontribut dhe një dëshmi e asaj që quen kjo qeveri, që quen ky kryeministër, që tani më prezident, një demokrat dhe i orientuar drejt bashkimit Europian. Dhe këtë drejtim nëse duhet të kryen vepra të tila të arrestimeve dhe të sjelljes para gjykatës për krime lufte, ka edhe në komunën e Preshevës, e mos flasim për Kosovë që e ka një numër konsiderueshëm akoma më të madh, e më të madh ndoshta është me mira të tërë. Dhe në këtë drejtim, përderisa nuk merret dhe me vrasit dhe kriminalet nga radhët e tyre, pa dyshim se nuk do të arrijnë kur që të fajsojnë shqiptarët e pafajshëm mbase komandantët dhe ish ushtarët apo shlirimtarët që janë nga territori i Republikës Kosovës ose cili do vend tjetër ose cili do të rrohë tjetër shqiptar. Zoti Mustafa, të kthehemi për të flasim për luginën e Preshevës, të flasim fillimisht për subjektin e juaj se çfarë është duke bërë kohët e fundit. Ju jeni një parti për momentin parti opozitare që ende nuk ju keni kthy kuvendit, por keni pas disa aktivitete mbrenda partisë që do të ishte mirë, edhe pse javën e kaluar në konferencën për shtyp, pak a shumë keni shpjegu punën dhe angazhimin e juaj si subjekt politik që keni bërë disa vizita në për 25-90 që keni në Luginë Preshevës, që i keni vizitu dhe i keni marë një feedback dhe rrëth qasit dhe mendimit ka shi subjektit juaj, kur e dim që i ka pas qarje me nda subjektit juaj, që disa këshiltarë nuk ju përgjigjen ma vetë subjektit, por kanë bërë një grupë apo si të quajnë. Por me gjithatë do të ishte mendimi juaj se qëfar është duke bërë tash Partia Demokratike Shqiptare dhe cilë është synimi më të tjeshu? Unë para se të dalë në këtë segment, do të kërkoja leje që të merëm dhe me politikën tani të fundit që ishte në Maqedoni dhe kjo në Luginë Preshevës. Kujtoj se në Maqedoni edhe përkundër një periudhe gjatë të bashkëqeverisjes partisë VMRO do PMNE që udhëhiqet nga Grujevski, kryeministri gjertanishëm në Maqedoni, dhe bashkimi demokratik për integrim që ishin
partner të koalicionit dhe bashkëqeverisës në momentin kohor kur vije në shprehje që të ndërtohet një partneritet tjetër, koalicioni gjithmonë i sponsorizuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku shqiptarët gjithmonë janë pro propozimeve tyre, janë ala të denjë si që janë në gjitha troje tjera, por edhe Bashkimi Demokratik për Integrim dhe alatët e tjerë partive më të vogla që të ndërtoj një partneritet koalicioni me Zajev të LSDM-s, nisë një konflikt i paparë në base në region për brenda institucionit Parlamenti Republikës Macedonisë. Një konflikt ku përdoret edhe dhuna fizike, ku përdoret një ushtrim force ndaj deputetëve shqiptarë, ndaj deputetëve Macedonas, ndaj kryetarit të LSDM-s Zajev, dhe në këtë drejtim në Beogradin qendror derdhin lot krokodili për ngjarjet në Maqedoni, duke i sponsorizuar gjithsesi nëpërmjet shërbimeve tyre edhe në Shkup. Dhe në këtë drejtim është një akt i papartë që të ngriten kundër shqiptarëve, përderisa ishin para shumë pak kohësh, para shumë ditësh, pak ditësh mbas akoma janë gjersa të transformohet kjo qeveri në një partneritet koalicioni, deri dje ishin të mirë shqiptarët nëse do të ishte Gruevski kryeministër, nëse nuk është Gruevski kryeministër, shqiptarët duhen në Komora Gasi të digjen. Dhe në këtë drejtim është një kontaminim i politikës, një kontaminim i papar i popullatës dhe popullsisë Maqedone, duke kriju një situatë urrejtje pa kufishme dhe shqiptarve. Dhe këtë drejtim uroj që kjo situatë kalohet edhe më mirë, sepse shqiptarët ditën t'i përgjigjen dhunës me qetësi, ditën t'i përgjigjen dhunës në këtë drejtim me politikë, duke përfituar me këtë para autoriteteve Bashkimit Evropian, para autoriteteve të Bashkisë Ndërkombëtare, para autoriteteve të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe para kujdo qoftë, sepse në këtë situatë shqiptarët treguan një shkallë shumë të lartë të sjelljes tyre pro-europiane, sepse kjo rrallë herë mund ndodh që të kaloj në këtë formë. Ne kemi pa situata tilla që janë edhe në Angli, në një vend shumë të zhvilluar demokratik, në një vend shumë të zhvilluar ekonomike të ngjashme, ndërim grushtes në parlamentin e Anglisë, mos flasim për linjën e afërt në Ukrainë, në Rusi, apo në vendet të tjera që kanë dalë prej bashkimit sovjetik, që ndodhin këto grushtime në parlamente shumë shpesh, por megjithatë kjo në Maqedoni ishte paparë. Dhe këtë drejtim është mirë që shqiptarët e kaluan në formën më të mirë të mundshëm, dhe tani i zgjedhuri kryetar parlamenti, zoti Talat Xhaferi, ka nisur të ushtrojë funksionin e tij dhe gradualisht kujtoj se politika dhe do të mësohet edhe në Maqedoni, se ndryshimet janë shumë normale në momentin kohor kur i vije koha. Dhe në këtë drejtim, Beogradi zyrtar, duke ngrit tensionet dhe duke u përpjekur që me Greqin të bëj marveshje sikur për evakuimin e popullsisë që do t'i nga luftat, që do të shpërthej, do të nxitet nga ana tjetër edhe Bullgaria, dhe pa përmendur fare Serbinë, sepse këta janë sponsorët kryesorë të këtyre ngjarjeve, por megjithatë shqiptarët këtë nuk do ta lejojnë, sepse ishte qëllimi që për këtë situatë të konvertohet problemi ndërmjet partisë Grujevskit dhe të Zajevit dhe elektorit përkatësisht votuesve të njërës dhe partisë tjetër politike maqedonase, dhe këtë ta transformojnë në një konflikt ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonëve, në mënyrë që maqedonët të bëhen bashkë dhe në këtë drejtim të eskalojnë një situatë tjetër për ndryshuar gjendjen që është fituar pas këtyre zgjedhjeve. Dhe në këtë drejtim serbët nga Beogradi nisën që vazhdimisht të sponsorizojnë këtë, po megjithatë kujtoj se është fundi dhe tani më kur Bashkia Ndërkombëtare është shumë aktive aty dhe duke mbështet këtë partneritet koalicioni dhe zgjedhje të zotit Xhaferi, kryetar parlamentit të Republikës Maqedonisë, proceset do të vazhdojnë. Po megjithatë aq më tepër ngritën tensione në rrafshin politik në Beograd me deklaratën e kryetarit të Këshillit Kombëtar Shqiptarëve zotit Musliu, i cili padyshim se deklaratat e lëshuara janë konform politikës që zhvillohet në Tiranë dhe në Prishtinë, sepse është e paimagjinueshme që politika shqiptare në luginën e Preshevës të mos jetë sinkronizuar me politikën në
Prishtinë dhe në Tiranë, madje edhe në Shkup të pjesës politikës shqiptare, dhe në këtë drejtim absolutisht është adresë e pashmangshme, e pandryshueshme politika shqiptare në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup, nuk mund tjetë e orientuar politika jonë në Beograd, sepse më në fund ne jemi shqiptarë, ne jemi pjesë e shpirtnore e gjithë këti komunitetin e gjitha këto vëndet, rajonit që padrejtësisht janë darë dikur dhe jemi ku jemi, por në këtë drejtim ashtë më tepër këto deklaratat Zotit Musliu, kryetarit të këshillit kombëtar, janë sinkrone dhe janë të harmonizuara me referendumin e 1 dhe 2 marsit të vitit 92. Kjo është një verdikt i popullit dhe këtu nuk ka të drejt asnjë lideri politikës të ndryshoj. Absolutisht për dresa shqiptare të Luginës Preshevës nuk bëjnë një referendum tjetër për ta suprimuar këtë. Në këtë drejtim, për dresa shqiptare të Luginë Preshevës as nuk i bie ndërmend që të suprimojnë, por janë aq më tepër të interesuar që të avancojnë dhe jetësojnë referendumin, prandaj është një verdikt dhe një pasuri kombëtare shqiptarëve Luginë Preshevës që ndërkohë nuk e kanë sërbët në Republikën e Kosovës, nuk e kanë sërbët në Republikën e Bosnjës dhe Hercegovinës, nuk e kanë sërbët në Kroaci apo të ngjashme. Dhe në këtë drejtim në momente kohore kur ka qenë një politikë edhe më frustruese, edhe më e rëndë e udhëhequr nga diktatori i Ballkanit Milošević viteve 90-ta, shqiptarët dolën në këtë referendum. Dhe në këtë drejtim është shumë i qartë edhe për politikën Beogradit dhe për ne. Është më tutje lufta ushtrisë lindëtare Preshe Bojanos Medved dhe është bë për Troje, nuk është bë një politikë e cila do të kërkonte vende të reja të punës apo të ngjashme. Madje platforma politike e 14 janarit të vitit 2006 e shqiptarëve, pikrisht këshilltarëve shqiptar të komunave Preshe Bojanos Medved dhe gjitha këto flasin për situata të tilla, përderisa Serbia nuk është interesuar në asnjë mënyrë dhe në asnjë formë, në asnjë moment që të avancojë drejtat e shqiptarëve, atëherë padyshim se shqiptarët në këto treva, në këto rajone do të kërkojnë zgjidhjen e tyre. Dhe këtë drejtim për këtë është shumë mirë e njoftuar dhe në DNI qeveria në Beograd, por megjithatë për këto situata të krijuara në Kosovë, në Maqedoni dhe Luginë Preshevës, përpiqen që të nxjerrin deklarata të cilat fajsojnë gjithmonë shqiptarët, duke i lënë si kujdestar fajtor dhe fajtor të vazhdueshëm kontinual në këto treva shqiptarët ngrisin zërin për krijimin e Shqipërisë së madhe, duke arsyetuar vullnetin politik tyre të ndërtimit të Serbisë madhe që kishin nisur viteve 90-ta dhe nuk e mbaruan, por nuk do ta mbarojnë kurrë. Dhe nuk do ta mbarojnë kurrë sepse këtë e ndërprejti përfundimisht intervenimi i Bashkisë Ndërkombëtare, intervenimi i forcave të NATO, sidomos në Kosovë, intervenimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe këtë drejtim nga kjo pamundësi e krijimit të një Serbie të madhe përpiqen që të shantazhojnë dhe të bashkëngjesin epitetet të tilla shqiptarëve duke i treguar si faktor destabilizues. Ne padyshim se jemi të interesuar përfundimisht të realizojmë të drejtat e tona në gjitha fushat ashtu si meriton me i pas shqiptarët dhe kjo nuk është e tepërt, kjo është përfundimisht shumë legjitime dhe e bazuar në konventa ndërkombëtare dhe momenti kur ti kërkon si shqiptar realizimin e drejtave tua në gjitha fushat e jetës shoqërore ekonomike të bashkangjet epitetin se ti po kërkon bashkimin kombëtar ose ndërtimin e Shqipërisë së Madhe dje në Nish, kjo është një propagandë shumë e egër dhe shumë e sofistikuar dhe programuar mirë e autoriteteve qendrore në Beograd. Zoti Mustafa, është edhe një hedhje topit të shqiptarët sa për ta larë vetën se ne jemi të pafajshëm, shqiptarët janë destabilizus të situatës në rajon. Po ata nuk kanë hezituar të thënë këtë dhe shumë vite më përpara se ne jemi të interesuar zgjidhin problemin me shqiptarët, por shqiptarët nuk duan, sepse ne duam të ulemi në tavolinën e bisedimeve, shqiptarët nuk duan. Po pse ne shqiptarët nuk duan? Ne kemi kërkuar sa herë, edhe nëpërmjet kuvendeve komunale, edhe nëpërmjet politikës, edhe nëpërmjet deklaratave politike, edhe nëpërmjet tre kuvendeve komunale me shqiptarët shqiptar për Shehë Bojanos Medvej, që të ulem bisedimet. Përgatitja platformës 7 pikës që është adresuar për të ulë dhe për të bisedu me Serbien, filluan njëherë bisedimet, takime kishte me qeverinë në Beograd, me gjitha të ndërprejten dhe deklarimet janë njëherë pasere të thonjë se nuk kemi me këndë bisedojmë, shqiptarët nuk mund mirën vesh me zveti. A është vërtet kjo se shqiptarët vërtet spektri politik nuk funksionon, nuk bashkëpunon me zveti? Jo, kjo është një proces i ngjajshëm me futbolin. Nëse gjithë lojtarët e një ekipe janë në sulm,
pa dyshim se nuk ka kusht rri në mbrojtje sepse ata janë vazhdimisht duke dhënë golla. Dhe këtë janë duke bë serbët, sepse janë më fuqishëm. Ne këtu nuk kemi as 100.000 shqiptarë dhe janë mbi 6-7 milion serbë në Serbi dhe nga është mundësia që ti të kundërvijesh, qoftë politikisht, qoftë në çfarë do forme tjetër dhe me të jesh prafërsisht i barabartë me ta. Dhe ky proces i bashkëbisedimit, zgjidhjes planit 7 pikësh që kishin miratuar tre kuvende komunale në vitin 2013, padyshim se u sponsorizua dhe u nis nga ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Organizata e Sigurimit të Bashkimit Evropian, madje e Anglisë dhe në këtë drejtim ishin këto ambasadat të cilat e mbështetnin dhe përfaqësuesit e lartë politik të këtyre ambasadave filluan të qëndrojnë dhe asistojnë në bisedimet e para që u nisën, por nuk ishin serioze sepse nuk vinin ministrat, nuk vinin ndërkohë aq më parë kryeministri apo zëvendës kryeministri serb, që këto të trajtonin dhe t'i vehet me njëherë zgjidhja. Ndërkohë ata kishin diskutuar këtë plan 7 pikësh edhe në qeveri, duke thënë se ky nuk është një plan i cili nuk mund të realizohet sepse kjo është shumë qesharake, kjo është e mundshme të realizohet. Por kur në fakt nuk e vendosën që ta realizojnë, kur nuk i dhanë dritë jeshile ministrive e resorëve të caktuar ministror që ti realizojnë, kur nuk thyen gjyqin themelor në Preshev, kur nuk thyen prokurorinë themelore në Preshev, kur nuk hapën kufirin me Maqedoninë, kur nuk lejuan librin shqip që të përdoret lirshëm në shkollimin fillor dhe të mesëm, edhe përkundër asaj se mësimi dhe leksionet bëhen në gjuhën shqipe pa tekst mësimore, edhe përkundër asaj se ka nevojë të zhvillimit akoma më tepër të shëndetësisë në komunën e Preshevë Banës Medvej, nuk ndodhi, edhe përkundër asaj se ka nevojë për një zhvillim përmbajtësor ekonomik, duke leju të drejtën e privatizimit të subjekteve ekonomike shoqërore që nuk janë privatizuar, që nga vitet 90 nuk funksionojnë dhe ato po shkojnë në rënim me sipër, akoma nuk është interesuar qeveria Beograd që të ndodhë privatizimi në mënyrë që të hapen vendet e reja të punës. Aq më tepër dalin tani deklarata edhe më nënshmuese, deklarata akoma më sharlatane të kryeministit serb dhe zëvendës kryeministit serb, se sikur ish presidenti i Republikës Kosovës Bexhat Pacolli është duke sponsorizuar blerjen e pronave të serbëve në Luginë në mënyrë që këtë të shqiptarizoj. Dhe kjo është një demagogji e kulluar, kjo absolutisht nuk është e vërtet, absolutisht kjo nuk janë, sigur se Bexhat Pacolli me kapitalin e ti është duke i ble fabrikat në teritorin e komunës Preshevës, një investitor solid që vije prej Suarekës përpiqet që të ndalin, edhe me një siguri të madhe se kanë me pengun, sepse kanë përshtypjen dhe informacionet sigur se është i përcjellur ose sponsorizuar për Bexhat Pacolli, nuk e ka një alergjikush e disa në Bexhat Pacolli, por e kanë në shpirtin e tyre albanofobinë. Gjithçka që paraqitet shqiptare në Republikën e Serbisë është fobike, është e tmerrshme për ta dhe në këtë drejtim përpiqen që të parandalojnë akoma më tepër zhvillimin ekonomik në territorin e komunës Preshevës. Dhe në këtë drejtim me gjitha këto situata pasigurie që në gjitha fushat i krijojnë serbët, bëjnë që shqiptarët shpëngulen nga këtu, bëjnë që shqiptarët të ikin nga këtu, që pëndodhë akoma më tepër edhe në vitin e fundit, edhe përkundër të një papjekurie ton politike që ndodhë, se sikur kanë fajin leadershipi shqiptar, sikur se kanë fajin udhëtia komunale e mërpashme ose para prake ose para rendëse, po kush pati fajin para viteve 1970, kur filloi për herë të parë migrimi shqiptarëve në drejtim të Gjermanisë, kur hapi dyert Gjermania, në vende tjera të treta si Zvicra, Austria, Belgjika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën e fundit. Para atyre viteve nuk ka pas asnjë leadership shqiptar në komunën e Preshevës që ka udhëhequr. Prandaj, kjo politikë strategjike e Serbisë nuk është taze, nuk është tanishme. Kjo daton para 40-50 vite më parë në mënyrë që shpërngul në format të ndryshme shqiptarët duke kriju situata pasigurie dhe kjo që po ndodhë tani me këto deklarata të tregon dhe t'jep sinjalin me cilin bënd kuptosh se përfundimisht nuk është interesume Serbia që të zhvillohet ky vend, nuk është interesume që shqiptarët të zhvillohen apo të krijojnë situata të një jete më të dinjitetshme dhe pro-europiane që meritojnë, dhe në këtë drejtim janë gjitha këto efekte politike që janë të orientuara kundër shqiptarëve, por unë besoj shumë se
edhe politika shqiptare, por edhe vetë shqiptarët do të dimë të menaxhojmë këto situata në mënyrë që të krijojmë pra një armëri më të mirë, duke u mbështetur gjithmonë në mbështetjen e parazerit që kemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që është akoma më tepër e interesuar, dhe në këtë drejtim padyshim se dhe vendi jon si qytetar do të jetë në Bashkimin Evropian dhe vendi jon do të jetë në vend të merituar ashtu siç e meriton qytetërimi evropian për gjithë qytetarët në këtë region. Mirë, atëherë zoti Mustafa, para se të vazhdojmë bisedën për aktivitetet dhe punën e subjektit tuaj, do të shkojmë në një blok publicitar dhe do të kthehemi sërish për biseduar për gjendjen momentale në Luginë Preshevës me tekst të veçantë, qeverisja lokale dhe funksionimi i kuvendit komunal në Preshevë. Shkojmë në një blok publicitar dhe sërish do të kthehemi në studio. Shikues të nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar bisedën me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, por njëkohësisht i shkon një faleminderim i veçantë gjithë ato kompani që mbështesin televizionin Aldit, gjithëherë janë me ne dhe faleminderit gjithë ata që po mbështesin vazhdimisht. Zoti Mustafa, faleminderit, po flasim për subjektin e juaj, organizimin e juaj politik. Fillim e prekëm, po shku me një blok marketingu, do doja të marim opinionin juaj, keni pas një konferencë premten e kaluar, keni dhënë disa detaje, por sigurisht ju kam betë diçka që nuk e keni dhënë në konferencë, keni mundësi në këtë moment të flasim për organizimin që i keni bërë, vizitet në për nëndegë, urnoni. Atëherë, Partia Demokratike Shqiptare, që nga viti i 1990, këtej gjdo 4 vite ka pas kuvendet e saj zgjedhore. Dhe tani më kemi ardhë në kuvendin e 6 zgjedhorë që është mbajtur dhe pritet që tjetë kuvendi i 7 zgjedhorë që dhe tjetë vitin 2020. Sepse kuvendi i 5 zgjedhorë ishte vitin 2012 dhe në këtë drejtim me njëherë pas zgjedhjeve lokale që ishin në vitin 2012, ndërko ndërtohen në mënyrën më demokratiket mund shme organet e Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe në këtë drejtim, një form të zgjedhjeve për brenda partis që është e reguluar me statutin e Partisë Demokratike Shqiptare kanë zili gjithë subjektet tjera politike. Madje, janë shumë subjektet interesume që këtë form dhe mënyrë të zgjedhjeve për brenda subjektet politik të ndodhin dhe në partit e tyre. Dhe në këtë drejtim, mostrat të zhvillimeve dhe statutit Partisë Demokratike Shqiptare kanë marrë shumë parti tjera duke adoptuar për nevojët e tyre. Po më gjithatë, duhet të them se në tetorin pikrisht një tetor të vitit 2016 është sjell vendimi nga Kryesia për Gjeshme Partisë si propozim të shkoj këshillit qendror për zgjedhjet në kuvendin e 6 zgjedhor. Pikrisht kjo ishte me 15 shtator, ndërsa kuvendi i Këshillit Qendror i Partisë Demokratike Shqiptare me një tetor sjell vendimin unanim nga përbërja e zgjedhjeve të kuvendit të 5 zgjedhor të vitit 2012. Dhe në këtë drejtim, duke qenë se ka një proces të konsiderueshëm të veprimeve që duhet bëhen dhe në mbaqje në kuvendit të zgjedhor të partisë, nga muaji 1 tetor i vitit 2016 gjen në 28 dhjetor të vitit 2016, gati 3 muaj, pa 4 dit, ka vazhduar procesi i zgjedhjeve nga nëndegët, nga organet e Partisë Demokratike Shqiptare, përfshi forumin i nënor dhe forumin i gruas. Gjitha të propozime, gjitha të zgjedhje që ka ndodhë në për nëndeg, pa dyshim se janë sjellur në kuvendin e 6 zgjedhor dhe në atë drejtim është mbajtur kuvendi më datë 18 dhjetor dhe janë zgjedhur organet e partisë. Megjithatë, është shumë interesante se disa prej antarëve të kryesisë përgjithshme të partisë nga mandati i kuvendit të 5 zgjedhor 2012-2016 nuk kanë arritur që të kalojnë nga nëndegët e tyre
të propozuar për organet më të larta të subjektit politik, si që është Këshilli Qendror dhe Kryesia Përgjithshme e Partisë. Në këtë drejtim, ata pa dyshim se duhet të propozoheshin si çdo njëri tjetër prej bazës, prej nëndegës, sepse në përbërje të kuvendit përgjithshëm të gjasë gjedhor, kishin të drejtën si delegat në mënyrë automatike me statutin e partisë, edhe këshilltarët e kuvendit komunal, por edhe anëtarët e kryesisë së më pashme, dhe në këtë drejtim fare ishte e mundshme pjesëmarrja në kuvendin e gjasë gjedhor si delegat. Po megjithatë, këta 4 apo 5 antarë të kryesisë më pashme të paknaqur me vendimet e nëndegëve tyre, që nuk i deleguan për të qenë antarë të Këshillit Qendror dhe më pas të kenë mundësin të kandidojnë dhe të jenë propozuar edhe për antarët kryesisë, ndërkohë nuk morën pjesë në kuvendin e gjashtë gjedhorë. Dhe nga 125 delegat të kuvendit të gjashtë gjedhorë, në kuvend kanë marë pjesë 116. Dhe të 116, me datat 10 vjetorë, në kuvendin e gjashtë gjedhorë, kanë qëndruar në shtëpinë e kulturës gjatë gjithë ditës, gjenë në orët e mbrëmjes duke pritur për të votuar, për të dhënë votën e tyre. Natyrisht, gjithë ata nuk ishin propozuar për Këshillin Qendror, por ata të interesuar që të zgjedhin më të mirë në Këshillin Qendror. Dhe kjo ndodhi duke zgjedhur Këshillin Qendror, me njëherë pas një javës, duke u bazuar në norma statutore të Partisë Demokratike Shqiptare, mbahet Këshilli Qendror, zgjedhet kryesia 14 antarëshe, një kryesie e cila del me votën e lirë absolute, por duke lobuar secili prej tyre për votë, duke lobuar secili për funksion, por të interesuar që të jepin kontributin e tyre në Partinë Demokratike Shqiptare. Në këtë drejtim, në këto zgjedhje për kryesinë e përgjithshme partisë, nga 45 antarët e Këshillit Qendror që të gjithë kanë marrë pjesë, dhe zgjidhen 11 meshkuj dhe 3 femra për antarë të kryesisë përgjithshme të partisë. Është shumë interesante se femrat nuk kanë shkuar me një kuotizim, nuk kanë shkuar me një benefit, nuk kanë shkuar me një porosi, por janë zgjedhur krah për krah me burrat. Në këtë drejtim është kjo niveli dhe shkalla e demokracisë në Partinë Demokratike Shqiptare, dhe këtë drejtim kanë ditur që të zgjedhin veten, të zgjedhin të tjerët, dhe këtë drejtim të ndërtojnë një institucion më të lartë politik të Partisë Demokratike Shqiptare. Ndërsa, kryetari përgjithshëm i partisë zgjidhet në kuvendin e përgjithshëm të partisë, nga gjithë delegatët e saj, me votat të hapura nëse është vetëm një kandidat, nëse ka më shumë kandidat, pa dyshim se shkon me votat të fsheta, të drejtën e kandidimit ka pasur çdo qytetar, antar i Partisë Demokratike Shqiptare, që gjen mbështetjen e jo më shumë se 30 delegatëve të ri të kuvendit të zgjedhor, por megjithatë të interesuar nuk ka pasur që të gjenë një mbështetje tillë dhe të hynë në një garë zgjedhore, por megjithatë ka një numër i konsiderueshëm i tyre që ishin antar kryesie, tani më vonë, më njëherë pas kuvendit gjashtë zgjedhor, vendosën që t'i hakmerrin në ndegëve të tyre. Dhe hakmarrjen e kanë shprehë me formimin e një grupi dhe largimin e tyre nga subjekti politik Partia Demokratike Shqiptare, ose vetë distancimi i tyre. Dhe në këtë drejtim, Partia Demokratike Shqiptare, që prej 10 vjetorit të vitit 2016, tani mu po bëhen plotë 5 muaj dhe po hymë në muajin e 6, që ata nuk komunikojnë dhe nuk kanë asë një raport, asë një lidhje me asë një nga organet të Partisë Demokratike Shqiptare, duke ndërtuar një grup këshiltarës, duke i bindur dhe disa të tjerë për interesa personale, për interesa shfare të ngushta dhe shkurpamse, po me gjithate arritën që ndërko të ndërtojnë dhe një partneritet tjetër koalicioni në 10 mars të muajit të këti viti, ndërko duke shpërbër partneritetin e koalicionit PVD-APN dhe duke ndërtuar një partneritet koalicioni 22 partnerësh, absolutisht 22 partnerësh, sepse është ndërtuar mbi bazat e intereseve fare të ngushta. Dhe këtë drejtim, kjo që ka ndodhur për këtë vit, pa dyshim se nuk pritet të ndodhin në të ardhmen, sepse këto efekte, këto ngjarje ndodhin një herë në 10 vite ose në 20 vite, nuk mund ndodhin për ditë, prandaj është kriju një situatë fobie në subjektet politike, po çfarë do të ndodhë më vonë, po pse të dalim në zgjedhje dhe pse të kemi zgjedhje, pse të kemi kandidat për këshilltar nga partitë politike, kur ata po marrin mandatin dhe po lidhin për rrypin e tyre dhe ka do
të nisen ta kenë pas vete dhe në këtë drejtim duke mos pasur asnjë respekt ndaj subjektit politik ose partisë dhe në këtë segment ndodhi ajo që ndodhi, po megjithatë Partia Demokratike Shqiptare nuk përbëhet prej 14 antarëve të saj, as 14 antarëve të kryesisë, as 14 këshilltarëve të kuvendit, por Partia Demokratike Shqiptare përbëhet nga një konglomerat shumë i madh dhe kjo është dëshmuar në zgjedhjet e fundit të lokale që ishim në vitin 2016. Në këtë drejtim kishim të regu një sukses të jashtëzakonshëm dhe në garë dhe në konkurencë me gjithë konkuruesit e tjerë me ofertat e tyre që ishin në zgjedhjet lokale. Partia Demokratike Shqiptare doli më e mira, Partia Demokratike Shqiptare doli më e dashura, Partia Demokratike Shqiptare doli fituese këtyre zgjedhjeve. Po megjithatë, këtë segment është ndërtuar një partneritet koalicioni i partive opozitare që është sindrom, që është praktik në të gjitha vendet dhe në nivele më të larta kur arrihet kjo mundshme. Gjithmonë partia politike në opozitë duhet largohet që të vi opozita, përndryshe nuk do të vi kur asnjëherë opozita në shprehje. Në këtë drejtim i erdhi një shans Partisë për Veprim Demokratik pas 12 viteve të rikthehet në kuvendin komunal SPAKU e pastaj të ndroj pozicionin nga partia e tretë politike të bëhet partia e parë më 10 mars me ndihmën që i dhanë dhe ignorancën që tregun ndaj Partisë Demokratike Shqiptare ata të cilë për sa kohë kanë qenë në parti, për sa kohë kanë qenë këshilltar, për sa kohë kanë qenë drejtora, për sa kohë kanë qenë zëvendëskryetarë të kuvendit, për sa kohë kanë qenë në institucionet më të larta të partisë dhe institucionet më të larta të pushtetit vendor dhe momenti kohor kur nuk arrin që nga nëndegët e tyre të propozohen në organet e Partisë Demokratike Shqiptare, si që është Këshilli Qendror dhe Kryesia, tani duhet të fyhet, të nënçmohet, të denigrohet dhe të dënohet Partia Demokratike Shqiptare. Ata nuk mund dënojnë Partinë Demokratike Shqiptare në asnjë mënyrë dhe kur, ata mund dënojnë vetëm vetveten. Në këtë rast kanë dënuar vetëm vetveten sepse kanë mbyllur rrugët për gjithmonë jetë. Dhe në këtë situatë Zoti Mustafa thotë kanë mbyllur rrugën një herë për gjithmonë. Ju jeni falas. Ju jeni shumë herë keni përmenë se ne dimë edhe të falim. Absolutisht. A do të jeni të gatshëm të afalni gabimet, nëse po e them kushtimisht, nëse kanë gabuar që ata të paraqiten edhe të ju kthehen subjektit? A do të jeni të gatshëm të afalni, të ulni edhe të bëni një format 3? Mrenda subjektit s'pari, është fjallë, mrenda subjektit pasandej për të vazhduar tutje. Në situata tila, burat din të falin, trimën gjithmonë falin. Dhe këtë me pas një dyshim se Partia Demokratike Shqiptare dhe kjo përbërje do di të bëj. Por në këtë situatë nuk janë fajtorë që të nëndë përkatësisht 10 këshiltarët. Janë 3 ose 4 prej tyre të cilët i kanë marrë në qafë ta të pafajshmit. Të tjerët janë viktimë, të tjerët janë pas një copë e bukë më te për të kenë. Dhe kjo u pa me zgjedhjet që ndodhën me njëherë në kuvendin e partë komunal në marsin e vitit rjedhës. E keni fjallë për inkuadrimin e familjarëve në pozicionet ndryshme? Po si ishin një mori këshiltarë është aty, sidomos dy femrat, janë për herë parë në Partinë Demokratike Shqiptare këshiltarë. Janë votues në baset të më hershëm dhe në bështetës, pa dyshim. Por në kuvendin komunal për herë parë, asë njëherë ata nuk kanë qenë në të lënë pas dore mbase edhe para asaj kohë, por tani kur momenti kohor që duhet të zgjidhen janë joshur me këto ofertat të cilët i ka bë grupi, 3-4 antar të grupi që kanë qenë antar kryesie në kryesinë e përgjithshme të partisë më herët, që kanë qenë drejtora, që kanë qenë institucionet, që kanë qenë udhëheqës. Nuk jam më rëndësi emrat, a kanë qenë këta 4 antarë që po i përmendi edhe maherët problematikë mërënda subjektit që ju kanë sjellë probleme, apo tash kanë dalë për njëherë? Aja diri sa ka qenë Partia Demokratike Shqiptare në pushtet, pa dyshim se nuk kanë të regu atë dozën e madhe të problemit, po me gjitha te në dukje. Apo herë pasherë ju edhe i keni josh me funksione për të ullë? Pa më kujtoj se në të shumë të në rasteve i kemi bë qefin, me pas ju dyshim, sepse në këtë rast nuk është indignata ndaj kryetarit partisë, nuk është indignata ndaj organeve të partisë, por indignata është në e fokusuar të ta në nëndegët e tyre,
sepse ata janë duke ju hakmarë në ndegëve të tyre, duke qenë se në kuvendin e 6 gjedhor nuk i kanë propozuar të jenë antar të këshillit qendror, nuk i kanë propozuar që të avancohen akoma më tepër në kryesinë e përgjithshme të partisë, sepse është një procesim me statutin e Partisë Demokratike Shqiptare. Duhet në ndegë të propozojë kandidati për këshill qendror dhe nga numri i gjithbashëm i antarëve të këshillit qendror, që është 75, të zgjidhen antarët e kryesisë. Dhe këta nuk e kanë pas këtë shans, edhe pse kanë pas shansin që të jenë antar të kuvendit, sepse me automatizëm kanë qenë antar të kuvendit të 6 zgjedhor, por nuk kanë ardhur me i dhënë votën miqve, shokve, vëllezërve, bashkëpartiakëve të tyre që të zgjidhin më të mirët, nuk kanë ardhur që të japin kontributin për të zgjidhur më të mirët. Gjithmonë kanë trumbetuar se mund duhet ndodhin ndryshimet, por ndryshimet të ndodhin ata për të qenë akoma më tepër. Por ky nuk është ndryshim. Ky nuk është ndryshim që të mos votosh për të tjerët, që të mos jesh pjesë e zgjedhjeve në kuvendin e 6 gjedhor. Dhe këtë ja kam mundësuar statuti që të jenë edhe pjesë e zgjedhjeve dhe kandidimit për kryetar për gjyshen partisë. Dhe këtë drejtim padyshim se ka qenë e mundur. Edhe tre kandidatë të tjerë kanë mund të grupojnë nga 30 në shkrime në mënyrë që të jetë pra një koloritet, që të jetë një ofertë më e madhe, dy oferta, tri e më shumë oferta ndaj elektorit Partisë Demokratike Shqiptare dhe të zgjedhin natyrisht atë më të dashurin për të udhëhequr subjektin politik. Dhe në këtë drejtim, duke qenë se këta kanë arritur që të joshin një grup tjetër të këshilltarëve për interese personale dhe ndodh kjo, grua burr të jenë në institucione kuvend komunal dhe këshill komunal, burrë grua gjithashtu, të jetë babë bi, birë babë e të tjera, një pedaj, janë duke shkuar dhe kanë shkuar në këtë sistem duke ndërtuar një rreth absolutisht të hekur dhe shumë të ngushtë vicioz, nga rrethi i cili nuk kanë mund dalin dhe për këtë planifikojnë për këtë mandat, të shohim sa mund të kapim dhe si të jemi. Zotë Mustafa, kush po humb në këtë rast me këto në kurzime, do të thonë që thatë që me këto nuk humb, duke humb më së tepër. E vetmja që nuk humb është Partia Demokratike Shqiptare, sepse ka tregu vlera gjatë menaxhimit 12 vjeçar të saj. Sepse ka tregu vlera edhe në udhëheqjen e politikës shqiptare, edhe në udhëheqjen e kuvendit, edhe në udhëheqjen e ekzekutivit, edhe në udhëheqjen e subjektit politik, por edhe në menaxhimin e masës së gjerë sovranit Partisë Demokratike Shqiptare. Humbin qytetarët në këtë rast votuesit të cilët janë shumë pafajshëm. Përfundimisht janë pafajshëm sepse ata kanë votuar mbi bazën e vedisë dyre dhe krijimit të pushtypjes në fushatën zgjedhore për subjektet politike. Dhe subjektet politike të cilat nuk dinë të menaxhojnë dhe udhëheqen në pushtetin vendor, pa dyshim se ata janë humbës. Sepse akoma nuk ka për një vit të tërë asë një zhvillim asë më të voglin në komunën e Preshevës në krahasimet të kaluaran. Dhe të shkuar janë opozit e Partisë Demokratike Shqiptare. Unë them, Partia Demokratike Shqiptare është në opozit, tani nuk është në opozit. Është një pjesë e shqiptarëve të rebeluar dhe të distancuar nga Partia Demokratike Shqiptare, të vetë distancuar në një partneritet koalicioni që i bën shërbim Partisë për Veprim Demokratik, dhe kjo Partisë për Veprim Demokratik i ka arë si pikjelit, dhe kjo është një loto e fituar në lotarinë amerikane, sepse asë prafërsisht nuk ka qenë e gashme dhe ndjenjë në këtë rast që të heqë me pushtetin vendorë, si që po ka dhe kuadrët me cilët po shihet se nuk është asë prafërsisht në rjedhën e gjitha zhvillimeve që duhet procesohen dhe në interesu qytetarit. Qytetarët tanë përfundimisht janë pafajshëm në këtë rast, por janë duke humbër. Janë duke humbër në gjitha aspektet e zhvillimeve që ndodhin në teritorin e komunës Preshevës dhe që nuk po zhvillohen për një vit të tërë. Tani më akoma nuk kanë fillu dhe në këtë drejtim, këtë dëm i bën Partia për Veprim Demokratik, i bën Partia Alternativa për Ndryshime, e cila erdhi me një ofuri dhe me një fushat me të cilën ata do të bëjnë mrekullin dhe do të zgjidhin problemet për brenda natës, që me i pazën edhe 1001 net nuk arritën që t'i bëjnë, sepse edhe kjo kohë e shkuar nuk ishte e vogël, një vit i plot, dhe këtu janë menaxhuar për një vit të plot që mund të funksionohet, janë një buxhet i konsiderueshëm i komunës, diku dje në 6-7 milion euro, me cilët do të mund të zhvilloheshin dhe menaxhoheshin edhe plehrat, të cilat nuk kanë lëviz, aq më tepër për grumbullohen, asë uji i pishëm, i cili është duke stagnuar në vend, mund t'a zgjidhnin, por me deklaratat cilët se do t'a bëjmë, pritni pas një mujit, pritni në mujin tetor, në mujin nëntor, në mujin janar, në mujin mars, në mujin shkurt, të tjera do t'bëjmë, hapjen e fabrikave tjera duke kërkuar në këtë drejtim situatat të cilat vinë vetë për interesin e investitorve në radhë të parë,
por ato punë të cilët i kanë përditshmërinë nuk i kanë kryer. Po megjithatë, ky koalicion i dytë i ndërtuar padyshim se është 22 partnerësh, sepse janë gjithë kokë më vete, dhe në këtë drejtim, sidomos në pjesën e grupit nuk ka kush t'i menaxhoj, kush t'i udhëheq, kush t'i drejtoj, por padyshim se në këtë drejtim janë sikurse trupa të huaj të qëndrueshëm aty, një masë konsiderueshëm e këshilltarëve cilët kanë qenë të manipuluar, ndërkohë kanë filluar revoltën e tyre dhe tregojnë në këtë rast situata pakënaqësie ndaj kësaj pjese dhe mënyre të menaxhimit. Dhe në këtë drejtim konsideroj se pakënaqësitë do të rriten akoma më tepër kur do ta shohin se kjo nuk është bë për çështje për çështje të principeve, për çështje të parimeve, për çështje të shkallësive politike, për çështje të shkallësive të menaxhimit të institucionit, por është bërë për çështje inatësh, përfundimisht ndaj sovranit në bazë, ndaj sovranit në nëndjeg, ndaj antarësisë dhe kryesive përkatësisht kuvendeve të nëndjegëve të Partisë Demokratike Shqiptare në disa vendbanime. Prandaj këta këshilltar, të cilët do të vendisohen gradualisht, padyshim se do të kërkojnë që të rikthehen në strofullën, në çernën ku kanë pasur. Zoti Mustafa, në momentin që disa këshilltar, pa më pasysh se kush janë ata, do të shprehin interesimin për t'u kthyer bazës, po quajmë, a do t'i sankciononi, a do të marrni masa ndaj tyre, apo do t'i privilegjoni? Absolutisht se do të trajtohen me dashamirësinë më të madhe të mundshme, absolutisht se nuk do të mbështeten kur në akte të tilla të kapjes mandatit dhe lidhjes për rripin e sigurimit dhe ka shkojnë të bajnë me veti, por do të jenë të trajtuar fillimisht në ndegët e tyre, sepse ata do të duhet i drejtohen pikrisht në ndegët, sepse nuk është kryetari i cili vendosë për gjithë shka dhe shumë qka në subjektin politik. Për këtë kemi strukturat dhe organet të partisë, cilat pa dyshim se me dashamirësi më të madhe do të cilën dhe i se cilin. Dhe në këtë drejtim është në autoritetin e nëndegës, sepse hakmarjen që po e bëjnë dajnë nëndegjve të tyre, gavin dhe gravitojnë, dhe nuk ka diskutim se është ndërtu një situatë dhe një sindrom i lëvizjeve të këshilltarëve, ku një prej këshilltarëve, sidomos që vije nga vendbanimi i Zhonisë, niset fillimisht në grup, pastaj ateron në alternativë, përsëri bën përpjekje që të rikthehet në grup, pastaj nuk i kam besimin, rikthehet dhe mbetet e ateruar atje ku kam mbetur, është e pakënaqur edhe në grup, është e pakënaqur edhe në alternativë, është e pakënaqur gjithandej, por pakënaqësitë e saj nuk do të kenë mbarim gjatë gjithë jetës, sepse humbet rruga. Në këto momente kohore kur humbet rruga është shumë vështirë të rikthehet dhe të ngjitet, sepse në këtë drejtim humb dhe besimi i konsiderueshëm, por ata mund të jenë votues Partisë Demokratike Shqiptare. Në këtë drejtim, në këtë situatë, gjithë ata që ndjejnë vetën se janë antarë Partisë Demokratike Shqiptare, njohin fillimisht organet e Partisë Demokratike Shqiptare, rikthehen në qerdhen ku kanë qenë dhe nga kanë ardhë, bëjnë një kërkim falje ndaj në ndegjve të tyre, dhe në këtë drejtim konsideroj se do të jenë të integruar, dhe në këtë segment pa dyshim se Partia Demokratike Shqiptare do të disit veproj akoma më shumë dhe në të ardhme. Po me gjitha te, letë shkojnë edhe 3 vite që kanë mbetur të pushtetit vendor, Partia Demokratike Shqiptare do të fuqizohet çdo ditë më tepër, do të funksionoj, do të punoj, do të monitoroj edhe punën e tyre, por edhe punën e partneritetit koalicionit, por edhe 22 këshilltarët, edhe pse janë shumë, do t'i monitoroj të gjithë, dhe këtë drejtim do të bëjmë reagimet tona të kohshme, por kemi vazhduar dhe kemi funksionuar akoma më tepër në lidhje me bazën, dhe në lidhje me bazën që kishim në periudhën kohore tetor-dhjetor, ku kemi kaluar diku me mbi 1200 antarë të sovranit Partisë Demokratike Shqiptare në zgjedhje të kuvendit të 6 zgjedhor, që nuk kupton një konglomerat dhe një fuqi prej 5500 deri në 6000 dashamirës akoma të Partisë Demokratike Shqiptare, që me një herë tani pas formimit të koalicionit, ose ndërtimit koalicionit të ri, u shpreh një revolt në gjitha nëndegët, dhe me çdo kush kërkoni që kjo të diskutohet në për nëndeg, filluam diskutimet në për gjitha nëndegët dhe propozimet nga se cila nëndeg, nga gravitojnë këta këshiltar të vetë distancuar nga subjekti politik Partia Demokratike Shqiptare, dhe në këtë drejtim është kërkuar që ata të përjashtohen, sepse kanë shkel mbi norma statutore, sepse gjithë antarësia partisë dhe sovrani filloi të pyes, janë konsultuar organet e partisë dhe ku është organet e partisë në këtë situatë. Me gjithatë, konsultime nuk kanë pasur me asnjë nga organet e partisë, sepse ishin bashkëngjitur në një formë partisë për veprim demokratik, dhe këtu
Ky partneritet koalicioni është partneritet koalicioneve në për kafe, nuk është institucional dhe këtë drejtim është i prirur që mos jetë i frytshëm, të mos jetë i efekshëm, mos jetë një interes qytetarve, por është një interesa të ngushta se kush ku më parë do të emërohet dhe të vehet dhe këtë drejtim duke qenë se këta janë përjashtuar dhe larguar me dekretin e dhe vendimin e kuvendeve të nëndjekve nga gravitojnë, pa dyshim se kryesia përgjeshme partisë si pas statutit e ka për obligim që të shqyrtoj këto raste nëse ka ankesa prej të larguarve nga subjekti politik, do të shqyrtoj dhe do të hudhë poshtë mendimin dhe vendimin e nëndjekës. Me gjitha të duke qenë se nuk ka pas asë një ankesë, sepse me urrejtje më të madhe të mundshme e kam bë këtë akt që të suprimojnë dhe të dëmtojnë Partinë Demokratike Shqiptare dhe ata të cilët e kanë ngrit vetën dhe e kanë vë vetën në pa dhe në dukje dhe tjetë dikushi në teritorin e Komunës Preshevës, në ndërmjet qytetarve të teritorit Komunës Preshevës që tjenë të identifikum, tani kanë dashur me këtë efekt që ta dëmtojnë Partinë Demokratike Shqiptare. Por aqë më tepër janë duke forcuar për çdo ditë. Për çdo ditë më tepër. Në ndegët tjera, cilat i kemi gravituar, i kemi vizituar dhe kemi pasur mbledhje me gjitha kuvendet edhe në ndegëve të tjera, ku nuk kanë kandidat për shqiptar, se cilë për në ndegëve kanë pyetur për votën e tyre ku e kanë. Sepse një shqiptari në kuvendin komunal është dashur që të ketë 456 vota. Asë njëri prej tyre nuk i ka 456 vota. Absolutisht asë njëri. Por nëse marim edhe në kuvend nga 38 shqiptarët e vetë një zhënisa që ka sjell 553 vota, asë një prej të tjereve nuk ka arritur në vend votime të kryojnë këto dhe të kryojnë një situat komoditetit të kandidatit për shqiptar që të jetë absolutisht plotësisht legitim bi bazën e sovranit. Ka këshiltarë cilë base dhe kryetari kuvendit komunal që është zjedhur me 112 vota. Po kjo është pasens, kjo është absolutisht pas një mbështetje. Që të menagjosh një institucion, që të uthecish një institucion, duhet të keshë fillimisht mbështetjen e fuqishme të bazës, mbështetjen e fuqishme të partisë dhe subjekti politik. Dhe kjo të ndodhë tani pa subjekt politik, pa mbështetje të bazës, pa votat mjaftushme, se cili për këshiltarëve të bojnë jo më shumë se 1600 votat gjithë këta 10. Që janë distancuar ose larguar nga subjekti politik. Dhe në këtë drejtim janë 4.000 vota të tjera të shfrytzuar nga partia në mënyrë që ata të jenë pjesë e pushtetit. Në këtë drejtim, se cila prej nëndjekëve kanë kërkuar të kthejnë mandatin. Mandatet të kthejnë Partisë Demokratike Shqiptare dhe ata do të jenë të lirë, përfundimisht janë të lirë të ndërtojnë subjektin tjetër politik. Përfundimisht janë të lirë që të zhvillojnë konsulta dhe diskutime me nëndjekët e tyre që të rikthehen. Në këtë sens, absolutisht kjo e dyta nuk është e gatshme të ndodhë, sepse këtë urrejtje, këtë inat, këtë xhelozi të pakufishme që të reguan pa dyshim se janë në situatë që të pyesin vetën se çka kanë bërë. Është një situatë absolutisht shumë e rëndë për cilën ata kanë bënë ndaj subjektit politik ku e kanë ngritur dhe kanë ndërtuar vetën. Unë them përfundimisht kanë ndërtuar vetën sepse shumica prej tyre kanë qenë kërkushiqi, absolutisht përfundimisht kërkushiqi dhe këtë drejtim pasi kanë qenë më të padashur edhe në lagjet e tyre, por i kemi ngritur, i kemi dashur, po ndërkohë gjithë ata që më së shumti ledhaton kthehen dhe të kafshojnë. Po këtë do kafshim, padyshim se do ta kalojmë sepse nuk do të dhëm duke qenë në politik, do t'i përballojmë gjitha situatave, do t'i përballojmë gjitha atyre momenteve që ata kujtojnë se do t'na lëndojnë, por gjithnjë do t'na forcojnë akoma më tepër dhe të fort do dalim. Do dalim më të fort 1.000.000 herë sepse në këtë fush ka shumë antar të partisë që kanë qenë në zgjedhjet e 2012-s në të orientuar në Partinë Demokratike Shqiptare, për shkak të disa prej tyre, 3-4 që janë të njohur me funksione më parë dhe që tani janë distancuar, rikthehen në parti. Dhe sot, për këtë dhe për këtë, unë rikthehem. Për këtë dhe për këtë, unë nuk kam votuar. Dhe tani jam shumë i lirë dhe ndi vetën shumë komod dhe tani ndi shumë rahat që t'jem pjesë e Partisë Demokratike Shqiptare atje ku kam qenë edhe më parë. Dhe në këtë drejtim janë ato shkoqitje të subjekteve tjera politike, sidomos prej dy subjekteve politike APN-s dhe PVD-s që rikthehen në Partinë Demokratike Shqiptare dhe në këtë drejtim konsiderojmë se do të jemi akoma më të fuqishëm në periudhën e ardhshme, por se ky sindrom
Ky sindrom i kapjes mandatit, i kapjes pushtetit, i ndërtimit mbi këmbët e qelqta të një institucioni kuvendi komunal, të një institucioni ekzekutiv qili komunal, të një institucioni kryetari komunës, këtë drejtim duke mos qenë akoma të gatshëm që të funksionojnë, dhe unë kujtoj se ky koalicion përfundimisht po lidhem në pyetjen e më pashme, është në dëm, përfundimisht në dëm qytetarëve territorit komunës Preshevës, por është e drejtë e gjithkujt që të votoj për subjektin politik për cilin ka dashur, por megjithatë nuk është e drejtë askujt të keq përdor subjektin politik. Mirë. Nuk është as drejtë askujt të keq përdor të qenurit në institucione dhe mundësinë ndërtimit në institucioni qoftë edhe në këmbët e qelta. Zoti Mustafa, më 10 mars ndryshoi koalicioni, është bërë një përbërje re. Dhe seanca e thirrur më 10 mars është thirrur dhe nuk ka përfunduar. Si e komentoni, për shkak seanca nuk ka zgjedhur zëvendëskryetarin? Do më thonë, kemi të filluar një seancë, që ka filluar seancë a parë, dhe ende është e pa përfunduar. Pasat e janë majtë edhe dy seancë atjera, kur kam filluar dhe kam përfundu, po seancë a parë ende s'ka. Si e komentoni, sa është legjitime kjo, sa është e drejtë? Kjo situatë është më mirë që të transmitohet në video sinjale në televizionet më eminente të botës, që i shohim në shumë raste sekvencët caktuara në koment. Dhe jepen videobimet, cilat të regojnë shumë më tepër me fotografi, dhe këtu videobimi nuk është i rënd që të ndërtohet, sepse ka fillu seanca e kuvendit komunal në mars, kur është dashur në paket të zgjidhet kryetari komunës, zëvendëskryetari komunës dhe këshilli komunal, dhe ndërkohë dy zgjidhen dhe e treti kur nuk zgjidhet, dhe në këtë drejtim është vërtet pa asnjë koment, sepse po atë ditë është dashur në paket të zgjidhet ky problem. Nuk është në vullnetin tënd politik kur dushti. Nuk është sepse ti ke marrë përgjegjësi ndaj këtyre qytetarëve. Prandaj është dëm për qytetarët një institucion i tillë, siç është Kuvendi Komunal dhe Ekzekutivi i Komunës Preshevës. Dhe në këtë drejtim momenti që ke thënë se unë po bëj partneritetin e koalicionit, na po bëjmë 22 këshimtarët të nënshkruar në një copë letër se po bëjmë partneritetin e koalicionit siç ka qenë. Ashtu ngjarja. Pas një marveshje paraprake, pa i pri as një koncepti të një profilizimi, koncepti të një orientimi, të një programi të kësaj qeverisje lokale, si do që të jetë qeverisje lokale në dy flet duhet shkruen 4 reshte se qka duhet bëj. Kryetari i arshëm i komunës, qka duhet bëj, ose do të bëj këshilli komunal, qfar do të bëj dhe kuvend komunal ndryshin nga i më pashmi. Dhe këtë nuk e kam bë, sepse këta ka rënë një pushtet më pashëm dhe pëndërtojnë të rinë, okej. Gjithë që Partia Demokratike Shqiptare në këtë rast është monitoruese e gjallë e gjitha këtyre ngjarjeve dhe një ndërtim i partneritetit koalicionit tillë mbi bazat intereseve ku në seancën e parë me njëherë vëhet në pa që të zgjidhet këshilltari i kuvendit komunal të votoj për antarin më të afërt të familjes, të votoj burri për gruan, gruaja për burrin. Ky është konflikt interesi. Ky është konflikt interesi i cili është i palejueshëm. Dhe këtë drejtim... Çfarë duhet bëhet në këtë rast, Zotë Mustafa? Unë kujtoj se në këtë rast ata duhet vendisohen dhe të thënë njëri prej tyre. Unë tani, për hir të qytetarëve të territorit komunës Preshevës, mos të thirren në subjekt politik sepse nuk kanë përcaktuar shmërimë. Ata janë ndam nga subjekti politik, janë vetë largu, janë vetë distancu, kanë detyru në ndjekët e tyre që ti përjashtojnë. Ata për hir të qytetarëve, nëse i duhen interesin e qytetarëve territorit komunës Preshevës, duhet thënë në këtë rast 22 këshilltarëve partner të koalicionit le të zgjidhin dikë tjetër, sepse është konflikt interesi në këtë situata. Besoj se nëse ata thirrën se janë për qytetarët, të duhet të bëjnë. Dhe në këtë drejtim, kjo pase është mbi bazat e krijimit të situatave të intereseve personale, dhe këto situatat të intereseve personale po i realizojnë, gjë që nuk është interes i qytetarëve të komunës Preshevës, por është interes vetanak i tyre. Dhe të mos gjithet zëvendëskryetari i komunës, kur ka 22 këshilltarë, është e paimagjinueshme, por mua është përfundimisht e pakuptueshme. Dhe për çdo qytetar është e pakuptueshme, sepse çfarë meriton vendi tash? Pas kësaj situate, zotë Mustafa, çfarë meriton qytetari? Koalicioni PVD-APN ka pas 21 këshilltar dhe në të njëjtën seancë kanë zgjedhur gjithë organet. Edhe për kundër asaj se shkelën statutin dhe rregulloren e punës kuvendit. Po megjithatë i zgjodhën
edhe kryetarin, edhe zëvendëskryetarin, edhe këshillin komunal. Ashtu siç ishte parapamje me ligj. Po janë të njëjtit mund PVD-s? Nuk janë të tjerë, nëse kanë zbatuar një ligj, një statut komunës, një rregullore të komunës, 9 muaj më parë, pse të mos e zbatojnë tani? Nëse kanë shkel atëherë me vota të hapura të votojnë, hajde le të kemi bëkë shkelje, por kjo që të mos zgjidhet me 22 këshilltarë zëvendëskryetari i komunës, kjo është e paimagjinueshme, kjo është e pashpjegueshme dhe kjo pritim është. A sinjalizon se ky koalicion është në këmbë të qelta? Jo në një këmbë të qelta, në të dy këmbët e qelta. Absolutisht dhe besueshmëria ndërmjet 22 partnerëve të koalicionit nuk është në nivel. A është çdo ditë duke u zbe? Padyshim se kjo aq më tepër do të thellohet me vetë faktin se nuk janë në gjendje që të funksionojnë, por janë në gjendje të vetë vendnumërimit. Vendnumërimi nuk kupton të qëndruarit në një lokacion, në një vend duke mos bë asnjë hap përpara ose brapa. Dhe këtë drejtim është një punë boshe e elektromotorëve. Kjo punë boshe elektromotorëve bëhet pa ngarkesë për ta testuar elektromotorin është në gjendjen të rregullt me numër të caktuar të rrotullimeve të shpejtësisë mbaz të furnizimit me energji elektrike apo ngjashme. Dhe quhet punë boshe, sepse nuk jep asnjë produkt, asnjë makinë tjetër nuk e vënë në lëvizje. Dhe këta janë duke ekzekutuar dhe duke kryer një punë boshe në vend dhe këtë kanë vendnumërimin dhe nuk janë në gjendje përderisa janë duke kryer punën boshe që të ngjesin një mekanizëm tjetër të tretë që të japin produkte pune, prodhimi, produkte të projekteve të investimeve apo të tjera për interesin e qytetarit komunës Preshevës, po mjafton ata të vendnumërojnë. Zoti Mustafa, ku jemi te qeverisja lokale, formimi Qili komunal në nënkupton është një mini qeveri e nivet lokal. Struktura e këti këshili, sa është profesional dhe a ka mërënda këshilit komunal antarve, këse që këti këshili ka edhe që kanë edhe konflikt interesi. Si e shpjegoni këtë strukturët këti këshili komunal? Po kujtoj se në këtë situata këshili komunal kur zgjidhet organet ekzekutive, drejtorët e institucioneve, të pushtetit lokal, si në administratën komunale dhe institucioneve tjera ku është themelus kuvendi komunal, duhet të zgjidhen në mënyrën më të kujdesshme të mundshme. Nuk them se nuk ka rëndësi përcaktimi politik, sepse për çka po bëjmë partitë politike? Për çka kemi aktivistët në parti politike? Por, të zgjidhen dhe në mbështeten menaxhuesit më të mirë. Këtu nuk ka menaxhues më të mirë, as në këshillin komunal. Dhe këtë drejtim përderisa në këshillin komunal nuk je ekspert të fushës cilët meritojnë me konë në këshillin komunal komunës Preshevës, sepse institucioni, këshillin komunal është një institucion që e ndimon kryetarin e komunës, dhe unë nuk di një emër në këshillin komunal që mund të ndimoj kryetarin e komunës. Absolutisht. Një kryetari komunës që është në këtë drejtim në pozicionin fillestar dhe i pa gatshëm, përfundimisht i pagatshëm që të ushtrojë këtë funksion, që është në nevojën më të madhe, maksimale të mundshme për ndihmë që duhet t'i jep Këshilli Komunal. Ajo si kryetare komunës është e detyruar që të kërkojë ndihmën nga jashtë, më ndihmën nga kryetari i partisë Riza Alimi. Dhe kjo nuk është e mjaftueshme. Kjo nuk është e qëndrueshme, sepse edhe vet kryetari i partisë nuk është i gatshëm, sepse ka kohë të gjatë që është ndarë nga funksioni kryetari komunës. Dhe këtë drejtim ka një numër konsiderueshëm të ligjeve, rregullave, formave dhe tjera të cilat janë reformuar dhe kanë ndryshuar për të kohë. Dhe absolutisht nuk mund të jetë në ngjarje të gjitha veprimeve dhe funksioneve përveç ngjarjeve politike. Por nuk ka gjithçka politike kur je kryetar komune. Aty ka dhe don punë. Dhe këtë drejtim momenti që kemi zgjedhje në afërsi aq të ngushtë familjare dhe këtë drejtim për të joshur dhe për të qenë afër këtyre dhe për lidh me kushte koalicionin, pa dyshim se nuk mund bësh zgjedhjet mirë. Dhe këtë drejtim, këto 4 këshiltar, 5 të Partisë Demokratike Shqiptare, që janë të vetë distancuar dhe të larguar tani më nga Partia Demokratike Shqiptare, pa dyshim se e kanë ditë se kjo në Partinë Demokratike Shqiptare nuk kalon. Kjo në Partinë Demokratike Shqiptare, buri gruan, gruaja burin, baba bijen, biri babën, apo në njajshme, ti zgjedhë, daja nipi, nipi dajen, absolutisht nuk kishë kalu në Partinë Demokratike Shqiptare, sepse kanë qenë përsa kohë. Dhe duke ditë se këto nuk kalojnë,
Atëherë i kanë lidhë me këto kushtime dhe po ndërtojnë. Po çka? Po ndërtojnë në dëm të pushtetit të lokal komunës Preshevës. Gjithçka është në dëm të qytetarëve të komunës Preshevës. Dhe në këtë segment kujtoj se qytetari i komunës Preshevës do të vendisohet dhe në këtë drejtim do të jetë në gjendje të përcaktojë dhe perceptojë një herë për gjithmonë se çka të bëjmë me votën e tij. Nuk është gjithçka që në momentin e votimit për një maskë konsiderueshme të parasë apo të mirave tjera materiale, apo çfarë do, tjetër premtimi që i japë subjektet politike, sidomos të rejet alternativa për ndryshim që bori në zgjedhjet e fundit, të mos i pranoj ato, ose të i pranoj dhe të mos zbatoj kërkesën e tyre, por të zgjedh më të mirët. Në zgjedh më të mirët, zgjedh më menaxhuesit. Dhe këtë drejtim, momente kohore kur kemi pasur zgjedhjet dhe emërimet në institucionet e pushtetit vendor, Partia Demokratike Shqiptare ka ditë mbajmë mbas edhe gjithnatën mbledhje derisa ka pru vendimi përfundimtar të zgjedhjeve ose zgjedhjeve kadrovike. Këtu nuk ka zgjedhje kadrovike. Këtu ka zgjedhje dhe zgjedhje familjare. Fare fisnore dhe këtë drejtim duhet daja nipi nipi dajën pavarësisht ashtë i gatshëm që të funksionoj dhe të veproj me një institucion shumë të rëndësishëm. Që duhet këtë dije mbas se sa kryetari i komunës për të menaxhuar institucionin e caktuar në pushtetin lokal. Dhe këto pa dyshim se kanë sjellë edhe situata si që ndodhi me punëtorët e ndërmarrjes publike Moravica, për sa sa kohë janë ndryshuar drejtorët e janë ndryshuar drejtorët shumë të afërt me përcaktimi politik të punëtorëve. Tash përcaktimi politik i punëtorëve të ndërmarrjes publike Moravica shumë më pak ka qenë i lidhur me APN-n kur ka kuadrin e APN-s drejtor. Por kur kanë pas kuadrin e PVD-s ose PDSH-s nëse është karku, nuk ka pas një reagim. Dhe tash për një parti të tretë, për cilin nuk e kanë një dashamirësi, nuk e kanë një afërsi, akoma kemi një masë konstituishëm punëtorëve të Moravicës që janë Partinë Demokratike Shqiptare dhe nuk lëvizin, që janë Parti për Veprim Demokratik dhe nuk lëvizin, por po mbështesin një drejtor dhe po kundështojnë, po kundështojnë një pushtet. Ky është kundështim dhe një formacioni till të ndërtuar në pushtetin vendor, se nuk është se kanë një dashamirësi ose një dashuri shumë të madhe ndaj drejtorit aktual i cili nuk ka më shumë se 5-6 muaj që funksionon në funksionin e drejtorit të ndërmarrjes publike Moravica. Zoti Mustafa, duhet dëgjohet edhe zëri punëtorëve në këtë rast kur është pyetje, shprehen atë mlefin edhe punëtorë me protestën ditën e njëjtë pranë kuvendit komunal dhe kërkonin që i njëjti drejtor ta ushtrojë funksionin e drejtorit. Çfarë duhet bëjnë në këtë rast ki organ drejtues, menaxhues, kryetari i komunës me strukturën udhëheqëse? Shumë shkurt se demokracia nuk jep alternativë tjetër. Nuk jep rrugë tjetër përveç se duhet të respektohet dhe vullneti politik përfundimisht i atyre jo pak punëtorëve mbi 56-ja. Absolutisht duhet të konsultohen, absolutisht duhet të respektohet dhe vullneti politik i tyre. Në rast që nuk respektohet, po atë thëmë hipotetikisht, në rast që nuk të respektohet, ka paralajmërime se nëse do të vjen dërte ndryshim drejtorë, do të vazhdoj protesta dhe eskalimi situatës, pikrisht sankcionime, apo mos përfilja, blokada e mos pastrimin në këtë rast, a do të krijohet një situatë më e rëndë për qytetarët është fjala? Kjo varet prej shkallësive dhe dijes për menaxhimin e situatës nga autoritetet që kanë përgjegjësinë. Autoritetet e 22 partnerëve të koalicionit. Unë them edhe një herë 22 partnerëve të koalicionit sepse këta duhet bëjnë referendum në lidhje me këtë situatë. Nuk ka një prijes që do t'i prijë gjitha këtyre problemeve dhe do t'i zgjidhë dhe do thotë se kjo është prerja. Dhe në këtë drejtim unë nuk e shoh një zgjidhje të qëndrueshme që do të jetë në fatin e punëtorëve të ndërmarrjes publike Moravica, që do të jetë në fatin dhe interesin e mirë të qytetarëve të territorit të komunës Preshevës, sepse ndërmarrja publike Moravica është pasqyrë e komunës Preshevës në aspektin e furnizimit me ujë pishëm dhe mbajtjes dhe menaxhimit të pastërtisë. Në këtë drejtim, përderisa nuk do të jenë në gjendje dhe nuk do të kenë dijet mjaftueshme për zgjidh problemin dhe situatën e krijuar dhe nëse janë të verbëruar përfundimisht në realizimin e intereseve personale dhe familjare farefisnore për të bënë një drejtor aty,
Pa dyshim se do të hynë situatave më të rënda për cilat nuk do të jenë në gjendje akoma më te për të zgjidhin, sepse duke qenë në një botë shumë reale, shumë afër zgjidhjes dhe nëse ate e kryon një situatë komplekse, keme pas dhe zgjidhje nga rafshi imaginar që në këtë drejtim nuk do të imaginoja se çfarë do ndodhe nëse çfarë do të jenë pasojat e gjithë këti procesi. Zoti Mustafa, ku jemi të ndërmarit publike, kemi një ndërmarit publike që ishte maherët publike, tash ende nuk dhjetë statusi, është fjalla për televizionin e Preshevës. Kur edhim në seancën e kuvendit, është zgjedhur nga kuvendi komunal, është zgjedhur drejtor ka lemruar në këtë televizion. Pasandaj, i njëti drejtor kthehet në kuvend si këshiltar. Qëfar është duke ndodhur me këtë institucion? Është një situatë e mosdijes të funksionimit të kuvendit komunal, përfundimisht. Nuk ke asë një kuadër që vë gishtin në kokë dhe mendon se qka është duke bërë. Më datën në 20 mars, në seancën e dytë të kuvendit komunal, të komunës Preshevë, pa mbaruar akoma seancën e parë, që akoma është e pa mbaruar, akoma është në funksion, zgjedhin dhe verifikojnë mandatin e radhës këshiltarit në grupin e këshiltarëve partisë për veprim demokratik në vendin e kryetarës komunës, drejtorin e televizionit që para pak muajsh, 3 muaj nuk ka pas më shumë, e kishin emru me vendim kuvendi komunal i komunës Preshevës. Dhe në atë sens kuvendi komunal, në momentin që zgjidhet drejtori për këshiltar verifikon mandatin, i pushon mandati i drejtorit. Në qovë se është këshiltar, zgjidhe drejtor, i pushon mandati i këshiltarit. Ky është ligj që funksionon prej viti 2002. Këtë duhet të dinë partia për veprim demokratik. A është televizion publik, a është televizion privat? Televizioni akoma e ka statutin qëfar e ka, është në procesim gjyqësor, por partia për veprim demokratik për atre mojsh ka zbatu vendimin. Ata ka zgjedhë drejtorin në kuvend dhe në momenti që atë drejtor i kanë dhënë mandatin kanë verifiku mandatin e këshiltarit në kuvendin komunal a i më nuk është drejtor prej asaj mikrosekonde që është votu dhe që është nënshkru deklarata ati se kryen në obligimin e këshiltarit a i nuk është drejtori dhe a i nuk ka të drejt nësë një mënyrë të pyetet në cilësin e drejtorit në televizionin Preshevë. A nuk ka të drejtë në shkruaj. A nuk ka të drejtë nësë një mënyrë të menagjoj kur gja. Qka nëse i vje një donacion, le të themi tani, prej një institucioni qofë Shqipëris, qofë Kosovës, qofë Evropës, qofë Beogradit, qofë kudo qofë këti institucioni. Kush është që do të menagjoj me atë para publike? Dhe unë kujtoj se për këtë duhet qenë vetëdijshëm dhe këtu janë fajtor 22 këshilltarët partnerët koalicionit. Nuk është fajtor vetëm një person, sepse në këtë situatë, për deri sa nuk ka statutin, nuk ka statusin, televizioni Preshevë se është i pavarur, se është privatizu, akoma pa tjetër duhet të thirret në emrin dhe funksionimin e periudës kalume si institucion i komunës. Është me ligj e ndaluar që të finansohet televizioni Preshevë drejt për drejt si që ka qeni finansum edhe rogat dhe shpenzimet materiale dhe gjitha që i ka pas, ndërsa në varsi me komunën, me kuvendin komunal, është akoma në varsi. Pavarësisht se ka një ligj të privatizimit, por letjemi gabime dhe këtu, po ta gabime kanë bë. Dhe momenti që kanë verifiku mandatin e këshiltarit, drejtorit të televizionit, është dashur në të njëjtën pik trendi ditës, ose me njëherë, të caktohet, propozohet pika renditës për zgjedhjen e ushtruesit detyrës. Nuk u dhënë mbetet vakant funksioni drejtorit, si që ndodhi në qendrën për punë sociale në kohën kur ishin APN dhe PVD në partneritet koalicioni, shkarkuan drejtorin e qendrës për punë sociale, nuk arritën të emrojnë atë seancë kuvendit, po e emrojnë pas disa seanceve, prap duke mos i plotësu kushtet, prap tjetrin po shkojnë dhe institucioni të mbetet brenda një kohe të shkurtër, vetëm se disa sekonda nuk guxon të ndodhë pa udhëheqjes inokos drejtues, pa drejtor. Përveç që drejtor nuk ka, ju sipas ligjit ju që po përmendni, nuk ka as sekretar, nuk ka as shef kontabiliteti, shef që udhëheq kontabiliteti. Çfarë do të ndodhë me të në rast që do të vinë
kontrolla pikrisht, apo është edhe evident edhe revizori që është duke bërë kontrollat në administratën komunale dhe institucionet përkatëse? Pavarësisht gjithë tjerëve, nuk është shkatësi politike kjo ndodhë. Kjo është paaftësi e menaxhimit situatave partisë për veprim demokratik, që nuk ditit menaxhoi, asë në kohën 9 muajore që ishte me alternativën për ndryshime, por nuk është në gjendje të menaxhoi aq më parë me grupin e këshilltarëve pa kacavjerur, pa varur. Dhe këtë drejtim, në këtë sens, të ndodhin këto një partia politike e cila është prej viteve 90 në funksion, që ka kuadro në komunën e Preshevës, në administratën komunale dhe institucionet të tjera, prej kohësh, kjo është e palejushme, që prej televizioni, i gjithë televizioni ka kalu në PVD. Kemi një gazetar, sekretarin, kemi ndërko kontabilistin, kemi ndërko drejtorin si kamerman, dhe gjithta janë o në këshillin komunal, o në kuvend, ose drejtora diku tjetër. Në këtë drejtime kanë lënë në mëshirën e Zotit, në mëshirën e fatit, Radio Televizioni Preshevë dhe në këtë drejtime... Kush është menaxheri tash? Shtrohet pyetja, kush menaxhon me Televizionin Preshevë, Zoti Mustafa? Absolutisht askushi. Absolutisht për momentin askushi. Askushi për gjegjes. Që tash... Kush guxon të nënshkruaj në këto momente një dokument, një marrëveshje, pa marrë parasysh se çka do të jetë? Me statutin e Radio Televizionit Preshevë nuk është i autorizuar dhe nuk ka mundësi askush tjetër. Në rast që do të nënshkruaj dikush, a do të mbahen përgjegjësi? Po nuk mund funksionoj pa drejtor. Pavarësisht se është e ligjshme apo nuk është e ligjshme. Sepse ata para 3 muajsh verifikuan ndërprerjen e mandatit drejtorit më pashëm. Dhe me rastin e verifikimit mandatit drejtorit më pashëm zgjodhën ushtruesin e detyrës drejtorit ri. Nuk i ka 3 muaj që ky drejtor është zgjedh. Dhe nuk ka ndryshuar ligji, është i njëjti, nuk mundet me asnjë element, me asnjë arsyetim të arsyetoj këtë situatë as PVD as grupi. Sepse të mbetet institucioni pa drejtor. Po supozojmë se komuna nuk ka zëvendës kryetar. Siç nuk e ka tani. Siç nuk e ka tani zëvendës kryetarin. Dhe kryetari komunës ndërkohë të jetë në munges për disa ditë jashtë vendit. Jashtë vendit. Nuk po marrim situata më të rënda ose situata të tjera, por le të jetë jashtë vendit. Kush është përgjegjës për komunën? Ku guxon komuna me mbet pa një kryetar? Qoftë ushtrues detyre, qoftë zëvendës kryetar ose kryetar duhet të ketë. Prandaj ligjvënësi e ka parapa, duhet të ketë kryetarin, duhet të ketë zëvendës kryetarin, i cili e zëvendëson në pamundësi që kryetari të ushtrojë funksionin e tij ose të funksionojë se të kryejë detyrat cilat i ia beson kryetari i komunës. Dhe këtë situatë të ndërtuar edhe me zëvendës kryetarin, nuk mund të jetë ushtrues detyrë i zëvendës kryetari. Absolutisht nuk mund të jetë ushtrues detyrë këtë sehire që janë të bëjë tani, po vëdaja. Përfundimisht, nuk mund të ketë në momentin kohor që zgjedhet kryetari i komunës, pse mos zgjedhet edhe zëvendës kryetari. Dhe këtë drejtim, konsideroj se këto probleme, këto situatat krijuara, pa dyshim se janë në dëm përfundimisht të qytetarëve, dhe unë tani kam informacioni se kanë shpallë konkursin për financimin me sistem programesh të shtëpive të informimit publik, qoftë privat dhe këto, që kanë të drejtë realisht me konkurru dhe Televizioni Preshevë, po me gjitha te kush është autoriteti që në shkruan. Me gjitha te kush është autoriteti. Si mundet këshiltari kuvendit komunal me në shkruan një dokument, është konflikt fund e krye interesi. është konflikt interesi përfundimisht që ndodhë këshiltari kuvendit komunal të jetë dhe drejtori televizionit. Me pyte një që fare nuk merët me politik, nga mëndja shëndosh, do të të jomarës mundit. Po s'ka të tjerë, ka 56.000 banor teritori komunis Preshevës. Ka 4.000 votues PVD-ja, dhe ta zgjedhë një. Absolutisht këtë nuk e pengon kërkush. Sepse ta ka nisë që të bëjnë zgjedhjet familjare farefisnore, por edhe partijake nuk i kundështojnë, sepse është normale, absolutisht është normale, por me gjithë ata nuk janë të e bë as partijake as farë. Dhe nga data 20 mars,
të bëhen 2 muaj institucionit të mbetet pa organi nuk os pundrejtues, pa drejtor, kjo është vërtet... A du të merë dikush përgjësi për këtë, zoti Mustafa? A përgjësia është kolektive dhe përgjësia është kuvendit. Përgjësia është morale dhe politike. Nuk është përgjësi penale as për kundërvajtje. Por është përgjësi morale politike që të regon dhe dëshmon, konfirmon të miljotën herë me rallë se nuk janë një pushtet për interesin e qytetarve, për interesin e institucioneve pushtetit lokal, por janë për interese dhe mikrointerese ngushta. Ku ndërko, partneriteti koalicionik bën me 10 këshimtarë PVD-s që ka 70% pushtetit. Ndërsa partneriteti koalicionit tjetër i 13 këshimtarëve tjerë kanë jo më shumë se 30%. Në këtë drejtim, mashtrimet konsiderueshme është duke bë Partia për Veprimin Demokratik, dhe kjo, pa dyshim, nuk është interesume akoma që të zhvillohet një proces, nuk kemi në dukje asnjë prokurim publik, asnjë punë që ndodhë në teritorin komunës Preshevës, dhe kjo është për të merë. Të kaloj gjashmujori i pari vitit, dhe të mos ndodhë asnjë punë, si që kaloj gjashmujori i dytë i vitit 2016, pa asnjë punë, dhe tani më, ku do të kenë të drejtim, të drejtën, dhe ku do të kenë mbështetje morale politike që të kërkojnë përsëri vota pra qytetarve, se ne do të jemi shpëtimi. Ju mua treguan se janë fundosja, fundosja, përfundimisht fundosja, sepse dhe ne këtë drejtim si Partia Demokratike Shqiptare që për momentin jemi në opozit, kjo pa dyshim se është në shëndetin tonë. Është në shëndetin tonë sepse përfundimisht po shohim ne bashkë me qytetarët e tjerë se cilin ka pushtetet ka qenë u menaxhusi. Në periudën kohore kur Partia Demokratike Shqiptare ka udhëheq me pushtetin vendor, në periudën kohore kur për 9 muaj ishin koalicioni PVD-APN dhe periudën kohore tani e 22 partnerëve të koalicionit. Atëherë është shumë e qartë se vlerësimi është shumë real për dinamikën e punëve dhe angazhimeve që kemi pas për gjithë atë periudhë kohore, pa dyshim se ka qenë jashtëzakonisht më e madhe se sa tani. Mirë, zoti Mustafa, është jenë paraqitur pas në ndërtimi këti koalicioni u paraqitën investitorët e parë. Një ndër investitori parë që u paraqit ishte Solid, kompania Solid që është duke i bërë para përgatitjet për të hapë raportin që kjo ndërmarin këtu në Preshev, po ashtu pas një javë pas është paraqitur edhe një kompani që vjen në bashkëpartneritet me një firmë nga Jagodina, ku nënshkruat një marveshje. Si konsideru unë i këta investitajnë serios, si pas jush? Për kompaninë Solid dhe pronarin e saj e kam mik djetër jo më pak se 10 vite. Dhe pa dyshim se këto situata i kemi diskutua dhe më herët dhe në këtë sens gjithmonë kemi qenë të interesum që të zhvillohet një proces i tjilë, sepse dha ishtë interesum që të ketë një repart prodhimit të këpuzve nga Kosova përkasi Soareka në Preshev. Por nuk ka qenë mundur që të sigurohet ndërko objekti i ishtë nërmarjes qik për me fillu një pun të tjilë. Tani janë nënshkru si kur në një marveshje me Ministrinë e Ekonomisë, por nuk e besoj shumë se do tjetë e sukseshme, pa dyshim se këtë akt dhe gadishmëri të kësaj kompanije dhe të ati pronari që është komptar e mbështesim edhe ne si Parti Demokratike Shqiptare, pa dyshim sepse kam mikë edhe prej më herët. Mirë po, deklaratët e fundit të qeverisë në Beograd në lidhje me atë se privatizimin e kompanive, blerjen e pronave që sponsorizohen nga ish prezidenti Bejat Pasodi dhe ish kryeministri Ramush Haradinaj të japin sinjale se ka tentativa dhe që ta pengojnë këtë, duke akuzu dhe vetë administratorat në përministri se përnëshkryn kontrata me mito dhe korupcion të shqiptarëve të Kosovës dhe Ramush Haradinajt dhe Bejat Pasodit apo njajshme, gjitha këto janë sinjale për të regu penges serioze në vazhdimin e punëve. Po me gjitha te, përsëri urojnë nga zemra që kjo të funksionoj, kjo të jetësohet dhe të filloj me punë në kompania Solid edhe në Preshev, që është në interes të qytetarëve në ratë parë, pa dyshim se në këtë sens do tjetë dhe interesi komunës,
Por në lidhje me kompaninë e dytë nga Jagodina, sipas informacioneve që kemi marrë, është një ndërmarrje mashtruese, sidomos edhe një që vije një autoritet edhe nga Shqipëria sikur me vullnetin shumë të madh për ndihmu këtu, por i dëshmuar në Shqipëri për mashtrime të ngjashme. Unë kujtoj se kjo e dyta nuk do të ketë asnjë sukses, por të funksionosh nga pozicioni i kryetarit komunës, i zëvendës kryetarit komunës dhe të merresh me mashtrime është gjë edhe më e rëndë. Është më mirë të vendnumërosh nga një herë se sa të mashtrosh. Dhe këto mashtrime, si sikur ne po bëjmë përpjekje, sikur se ne po e bim dhe një investitor nga Jagodina apo ngjashme, janë më shumë mashtrim për qytetarin se sa një kontribut për komunën e Preshevës. Prandaj, në këtë sens, për këtë të dytën, pa dyshim se nuk ka asnjë element me cili mund të kemi një sinjal që do të jetë funksional edhe do të funksionojë. Zotë Mustafa, po ofrojmë edhe këti emisioni, ashtu që si që kemi paraparë edhe kohën, do doja të mirja mendimin pikrisht situata didit të fundit të në Preshevë, njëndër deklaratën e zëvëndës kryetarit, ushtrusit dhe tyre zëvëndës kryetarit, zotin Gjelen Mëmjeti që ka kërku të shfuqizohet, ajo mirënjohje që ju e keni dhuruar zotit Vučić gjatë vizitës që i bëri në vitin 2015 Preshevës, dhe pashtu edhe vizitën e zotit Stanković që ishte ditën e djeshme në vërtet ditë në partë djeshe që ishte në Preshevë. Si i vlerësoni këtu? Më kujtoj se duhet dalojmë dy elemente në këtë fush, institucionin dhe personalitetin. Kjo ishte një pun institucionale dhe në këtë drejtim ishte një flet falenderim që ndodhi para dy vitesh, në flet falenderimi që ishte i fokusuar për tërheqjen e vëmendjes bashkisë ndërkombëtare në këtë fush. Çfarë shkrunte, zotin? Po, këtë dua ta them, që të tërheq vëmendjen e bashkisë ndërkombëtare se për gjatë gjithë kohës më pashme, prej sa ka qenë Serbia shtet, asnjë nga kryeministrat serb nuk e ka patë rrugës që të hyjë në institucionin, në shtëpinë e komunës Preshevë. Dhe kjo ka qenë me rëndësi që të identifikohet dhe të jetë publike. Po e gjithë kjo në marrëveshje me autoritete të bashkisë ndërkombëtare, sidomos të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Absolutisht në sinkronizim të plot. Dhe në këtë drejtim, në këtë flet falenderim, që ka dëshmu dhe vetë para sa ditësh në një deklarat të kryeministit Serb Vučić, se në këtë flet falenderim nuk ka falenderim asë për maternitetin, asë për gjitha ato asfaltime që i kemi bë. Por ishte një falenderim i këthimi ti dhe hyrjes për hertë partë një autoriteti në objektin e komunës Preshevës që ka qeni ngjajshëm me herën e partë publikuar të ardhjes zëvëndës kryeministit Shqiptar Ilir Meta vitin 2010, të ardhjes e kryeministit Shqiptar në vitin 2014 zotit Edi Rama, cilin pritje e kemi patë gjithë se qëfar i kemi bërë, unë isha kryetari edhe në kohën e Edi Ramës, edhe në kohën e Ilir Metas dhe qëfar manifestimi dhe shpallin e ti qytetar në deri. Kjo ishte për tërheq vëmendjen se Serbia është kjo, jo që ka pengu Shqiprin për 97, 8 e 100 më shumë vite që tjetë të vlezrit e saj, të njerëzit e saj, që ti vizitoj, por nuk ka qenë as vetë interesuar dhe për ndjerë në pa cili është autoriteti i Beogradit qëndror dhe në këtë drejtim për të regu një i kurajim të këtu i ministri, kryeministri i cili duhet zgjidh problemet, ku i specifikohet përveç specifikimit se është ardhja e pare një kryeministri serbë, është ardhja pare një kryeministri serbë në komunën Preshevë, por dhe që ngarkohet me detyra që të zgjidh problemet jetike të shqiptarve. E para për detyrave që ka pasur, këthimi i lapidarit të dëshmorëve të kombit në sheshin e dhe oborin e komunës Preshevë. Dhe gjitha problemet tjera që më base dhe i diskutum në fillim të ti emisioni dhe problemet të numërta që sa herë kemi diskutu. Dhe këtë drejtim, në këtë moment, unë konsideroj se kryeministri serb Vučić nuk e ka derdh asë një lot krokodili për kalimin e pushtetit nga
mua që isha kryetari i komunës në një kryetar tjetër. Por u pase për këtë derdhi lot krokodili dhe këtë drejtim në asnjë mënyrë nuk kemi kërku asnjëherë as në cilësinë time personale, as kryetarit Partisë Demokratike Shqiptare, as kryetarit komunës, as të një institucioni tjetër që të kemi pjesë e partneritetit koalicionit me këtë kryeministër në qeverinë Beograd, si në zgjedhjet që ishin 2012, por edhe ato 2014, por edhe ato që ishin 2016, çdo herë Partia për Veprim Demokratik ka qëndruar në zyret pas zgjedhjeve dhe para zgjedhjeve të kryeministit serb me gjithë kandidatët për deputet për të hyrë në partneritet koalicioni, gjë që edhe kanë votuar mbase edhe qeverinë pa pas asnjë mikrointeres. Ndërkohë, kjo situatë tani e zëvendës kryetarit të komunës Preshevës që të kërkohet shfuqizimi për kancelarisë revokimi i këtij flet falënderimi të cilin po quajmë njohje që e refuzoi dhe vet deklarata e Vučićit se nuk ka asnjë element me njohjeje, sepse para që është dush, që është dashur të shkruhet ti përshkruhet pjesa e ndërtimit të maternitetit sepse ishte në saje të lëshimit të maternitetit në funksion ose gjithë atyre asfaltimeve dhe elektrifikimeve dhe punëve për sa vite janë investuar prej vitit 2001 këtej në komunën e Preshevës, por nuk ishte merit e tij. Prandaj asnjë element të këtyre nuk i është shënuar sepse nuk kanë qenë meritat e tij. Meritat ishin ndërkohë të qytetarëve të komunës, nuk është e vërtetë se me paratë e serbëve janë ndërtuar këto dhe po ndërtohen me paratë e shqiptarëve. Gjithë ato TVSH që mlidhen, gjithë ato tatime që mlidhen, mlidhen dhe shkojnë në arkën e Beogradit që në komunën e Preshevës. Po besoj në ndonjë rast tjetër do ta shpjegojmë edhe këtë situatë financiare sepse ata po dinë të mashtrojnë popullin dhe të mashtrojnë ndërkombëtare se me paratë e serbëve kanë ndërtuar, jo me paratë e shqiptarëve, prandaj nuk ka qenë merit e tij. Sa është drejtë? Dhe këtë po dua ta përmbyll. Pa dyshim se unë cilësin e kryetarit Partisë Demokratike Shqiptare dhe me bashkë me Partinë Demokratike Shqiptare këtë aktivitet do të mbështesim, do të mbështesim aq më tepër bile duhet shkohet edhe më largë, po me gjitha te qëfar me ndoni që duhet shkohet më largë? U kujtoj se janë situatat e krijuara tani, sidomos në këtë kohë të krijuarat me cilat të duhet veprohet politikisht. Duhet veprohet politikisht duke e quar edhe më largë të vendim që të shpallet një person në ngrata kryeministri serb, sepse mori obligime që nga viti 2012, duke u shpreh, duke u paraqit, qoftë para nesh, qoftë para ndërkombëtarve, se është një politikan i moderuar dhe që ka harruar luftën dhe nuk është interesuar për gjithë atë gjenocid që kanë bërë për periudhën kohore 90 deri në vitin 99 apo të ngjashme, në të gjitha ish republikat dhe tani i interesuar për hyrjen në Bashkinë Evropiane dhe gjitha këto situata ndërtuara dhe premtimet që ka marrë për kthimin e lapidarit të dëshmorëve të kombit, premtimin që ka dhënë për kthimin e gjyqit themelor, prokurorisë themelore, për hapjen e kufive në drejtim të Maqedonisë kufirin Miratos Lojan, për zhvillimet të cilat i përkasin fushës së arsimit lejimin e librave, edhe del me deklarata se do të lejojnë të Cambridge-it ose të Oxford-it përkthyera në Shqipëri që nuk ka libra, tekste shkollore të përkthyera në këtë gjuhë, nga kjo gjuhë ose nga këto institucione të larta universitare më eminente në botë. Po me gjitha te shfrytëzimi një politike ditore dhe duhet i thuat stop politikës ditore të Vučićit, sidomos kur tani ka marrë mandatin dhe është votuar për president të Serbisë. Dhe në këtë drejtim të shpallet një person në ngrata për komunën e Preshevës në funksionin dhe cilësinë e kryeministit të Serbisë dhe presidenti tashëm në periudhën e ardhshme përderisa ky të jetë ose përderisa të zgjidhen problemet serioze, duke përmend këto dhe mos anashkalu dhe pjesën e realizimit të 7 pikshit për cilin kam vlerësuar se nuk është një temë rënd dhe kërkesa të rënda ndaj qeverisë në Beograd në këtë drejtim të vendumroj në raport me shqiptarët dhe të krijoj situata albanofobike. Pa dyshim se duhet të kryjmë veprime politike të matura të cilat pa dyshim se do të tërheqin vëmendjen edhe të tijin që të mos vazhdoj me mashtrime, edhe të bashkësinë ndërkombëtare, sepse me mashtrues të tillë ne nuk mund të funksionojmë. Nuk mund të hyjë Serbia në Europë, nuk mund të jetë pranueshme në këtë rast institucioni qeveri dhe prezidencë me një personalitet të tillë i cili di bëj vazhdimisht mashtrime. Zoti Mustafa, kemi gjatë ditës sot më është hapur edhe zyra për diasporë. Pra në administratës komunale është hapë një zyrë, ku
ku do të përkujdeset për diasporën, për mërgjimtarët. Si e vlerësoni këtë? Sigurisht jeni të informuar për këtë. Po kur nuk ka pas diaspora kujdes dhe tretman të veçantë? Për gjithmonë ka pas. Qa mendojnë se bëjnë me këtë zyre? Të mashtrojnë popullin? Tu jenë mashtrimet e vazhdushme që i bënë zëvën sekretari komunës, i cili me mashtrime ka ardhur në Partinë për Veprim Demokratik, që nuk e bën as kryetar, që nuk e bën tani as zëvën sekretar. Me këto mashtrime dhe mashtrus që vinë ordiner nga Shqipëria që i bie, nga Jagodina që i bie, tash bie antar të shoqatës Fondit Humanitar Kosovës Lindore, shok që përsa kohë kam punu bashkë, sigur se janë mërgjimtarë. Por ne kemi gjithë mërgjimtarët, unë kam në shtëpi. Kam dy vlezër me familje që janë njëri në Belgjikë, tjetri në Amerikë. Dhe nuk e kam kujdesin dhe tyre, dhe jasë kujt tjetër mos e kisha. Kujdesin dhe tyre kam. E sa bashkë vëndas në vendbanimi Zhunicë, e sa bashkë farefis në gjitha vendbanimet e tjera. Se cili prej nesh, se cili pushtet ka pasur kujdesin e veçan dhe tretmanin e veçan dhe bashkëdhetare. Po, se qka do të bëj me këtë, do të shjetë më vonë. Unë nuk do të paradjukoj se do të bëj një levizje dhe nuk do të jetë në gjendje se cili prej bashkëdhetarve do t'i bi zëvën sekretarit komunës bugjetin dhe fondet që të menagjoj këj me investime, si që ka menagju me ndërtimin e shtëpizëve dhe ka bë mashtrime. Amonin, unë kujtoj se qytetarët, bashkëdhetarët janë shumë vedishëm, se nuk mund thiremi në te se janë gjitha të tmit, nuk janë tmit, keni edhe ju, ka edhe tjetri, se cili prej nesh në familje, nuk ka familje, që nuk është e përfshirë në migrime për këto vite që janë jo më pak se 27, se një nga vitet 1970, basi edhe pak më heret ka fillu migrimi shqiptarve në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe nga Lugina Preshevës. Pra ndaj të tregohet si kurse po bën një ndërlidje, si kurse vlezrimi me komunën e vogël që është në bursa të Turqisë, punë para dy viteve kam qenë në bursa dhe me zotin krye bashkiak të bursës që u dheqë mbi 3 milion banor të bursës, kam qenë në njëjtin panel të diskutimit dhe zhvillimit të ekonomik të vendeve të Rumelisë që janë të shpërngullur nga gjitha trojët e Balkanit dhe që janë në Turqi dhe janë që janë ishën të interesuar për të rikthy pjesë kapitalit tyre për investime këto. Dhe këtë drejtim një komune vogël e cilaj kanë 7.000 banor, 20.000 banor dhe do tjetë në gjendje që në dimojnë zhvillimin ekonomik komunës Preshevës, për kjo është konë dhe më përtej mashtrimin. Po me gjitha te, janë politikat mashtruse në vazhdim, sepse ka votus që i votojnë në kuvend komunal edhe këto, pra ndaj le të vazhdojnë, sepse dhe fundi i këture do tjetë i shpejt, pa dyshim sikur se që ishte pushtetit më pashë. Dhe ka nevoj që në dërtohet një stabilitet funksionimi në komunën e Preshevës që do ditë bëj vetëm Partia Demokratike Shqiptare. Zoti Mustafa, koalicioni ndërtuar më let mars këti viti, sa me ndoni si mund të zgjasë dhe sa mund të jetë funksional? Absolutisht nga gjitha këto që i thamë se nuk do të këtë jetën e gjatë. Ju që nga dëshira po e themë ose nga urejqa po e themë, po nga vetë funksionimi dhe mënyra e ndërtimi ti është i copëzuar. Momenti që është i shumë i copëzuar. Dhe nëse nuk jetë të shtrirë në themelet e shtëpisë një mas betoni masiv dhe kontinual, por i ndërtuar vetëm se me tulla pa ndë një shtres betoni asë lidhje armature, haja nuk është e prirur si objekt që të funksionoj. Pra ndaj dhe ky partneritet 22 partnerësh i koalicionit komunën e Preshevës nuk është i prirur të funksionoj dhe tjetë gjatë, sidomos në këto situata për cilat nuk ka asë një zhvillim, vetëm këtë duhet përmbyllë, është koha dhe viti 2017 që duhet të rishikohet, revidohet ndërkohë strategia për zhvillimin ekonomik të komunës Preshevës. Pa këtë, asnjë investim nga fondet e jashme nuk mund merë komuna Preshevës. Ku janë këta ekspert të shpëtimit? Ku janë këta ekspert të grupit që duhet të bëjnë këtë? Sepse tani në qeshorë s'ka donë mandati, s'ka donë afati i përdorimit të strategjisë zhvillimit ekonomik që kemi pas vitin 2007 për 10 vite. Dhe ajo është dashtë dhe duhet të revidohet,
të rishikohet. Gjitha ato projekte që janë realizuar duhet të hiqen, të vendosen. Projekte të reja për cilët para 10 viteve nuk e pas idenë se mund ndodhin ose duhet ndodhin. Këtë nuk e kanë. Nuk kanë këtë sens as përgatitje të kuadrave cilë do të merren me këta. Por janë duke shikuar kush më përpara dhe sa më përpara të zënë një vend në pushtetin lokal të krijoj dhe të siguroj një paushall në një trup kuvendi, në një trup ose organ të institucioneve, në një funksion politik që mund të jetë në këshill komunal apo në funksione të tjera. Dhe kjo bën me dije se ky funksionalizim, kjo formë e zhvillimit, e cila edhe në periudhën kohore kur ka qenë PVD dhe APN, por edhe tani zyra për zhvillim ekonomik nuk ka asnjë autoritet, nuk ka asnjë njeri, asnjë person, asnjë kuadër. Dhe asnjë funksionim, asnjë përpjekje për zhvillim. Nuk ka asnjë prokurim publik të në zhvillimin e infrastrukturës komunale. Nuk kemi akoma në këtë drejtim as projekte të cilat janë nisur dhe as që do të nisen. Këtë fush zona industriale është duke qëndruar, duke në vend numruar në vend. Dhe aty mund të zhvillohen procese të cilat janë të konsiderueshme. Dhe për hir të opinionit, zona industriale është nisur në vitin 2007 me miratimin e saj si zonë industriale në strategjinë e zhvillimit ekonomik, sepse po shoh shumë filozof të tjerë ka se i dalin zot kësaj pune. Është e kuvendit komunal të komunës preshet të vitin 2007. Ndërkohë në vitin 2011 kanë fillu përgatitjet e para me autoritetet e USAID-it amerikan dhe të progresit delegacionit europian. Gjitha përgatitje gjenë në grupin e ekspertëve që vijen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jep vlerësimin mbi këtë zonë industriale dhe vlerësimet janë studimi fizibilitetit, se kjo është në rregull dhe është gjithçka në rregull dhe këtë t'i dalin zot tani. Janë projekte që akoma s'janë realizuar, kanë realizuar edhe këtë vit që kishim nisë më herët, por nuk është më rëndësi kush jemi ne. Nuk është më rëndësi kush po i zbaton. Më rëndësi është ajo të lulëzoj, ajo një ditë jetë e gatshme për dhënje në funksionim dhe në veprim dhe në shfrytëzim atyre autoriteteve të cilët janë serioz në prodhime dhe që nuk e marrin tokën për me shit. Që e marrin tokën dhe ndërtojnë objektin për me prodhu. Dhe në këtë drejtim, kjo është një situatë e mirë të cilat duhet të ndodhë. Dhe nuk ka zhvillime të tjera të cilat të pritet ndodhin në realizimin e projekteve të rrugicave në lagje, në realizimin e projektit socioekonomik, në realizimin e projekteve që ka ndihmë me fonde monetare, gruas ndërmarrëse të tjera. Do të kemi emisione në të ardhmen për të debatuar edhe për investimet, por sigurisht do doja t'ju pyetja, a jeni të gatshëm të ballafaqoni për të debatuar edhe me pozitën ka shqip pozit, opozit, për biseduar, për edhe dopsi, për edhe sukseset nëse do të ketë, po a thëmë kushtimin, nëse do të ketë sukseset, për debatuar, për të përballë me realitetin. Jeni të gatshëm në emisionet në të ardhmen, televizioni Aldi sigurisht do të organizoj edhe debate, përballje, pozit, opozit. Absolutisht se po. Unë besoj se edhe sonte kam komuniku me ta. Gjitha ta që kanë djekur, ka ca prej tyre që i mbështesin këto pohime, ka që prej tyre shajnë dhe urejnë, po më gjitha te për dërisa jemi në politikë, jemi shumë vedishëm se dhe këto ndodhin, dhe këto procese, edhe dashamirësia dhe urejke. Por kujtoj se edhe dashamirësia dhe urejka duhet të jenë deri në nivelin e caktuar, të lejueshëm, për te nivelit të lejueshëm, senzorët e niveleve alarmojnë dritë të kuqe dhe këtë drejtim urejke, të jemi në dritët jeshilit të veprimit dhe funksionimit politik në komunën e Preshevës. A do të kemi përdëshën të këthyër në kuvend? Kur do të këthyër në kuvend apo do të qëndroni jashtë kuvendit? Ne për aktin e moratoriumit kemi dhënë arsye tona, pa dyshim se është në dorën e Partisë Demokratike Shqiptare të vendosë për ndërprerjen e plot të moratoriumit apo ndërprerjen e përkoshme, po me gjitha te pjesmarja jonë do tjetë në kuvend dhe në këtë drejtim do të mbrojmë përfundimisht njërat, intereset dhe përcaktimet e Partisë Demokratike Shqiptare aty, sepse po shohim se akoma ka mashtrues që përpiqen të dalin zot Partisë Demokratike Shqiptare mbi të cilën shkelëm të dikëm, mbi të cilën pështyn, mbi të cilën ndërkohë në mënyrën më të pamshirshme, më të pamoralshme, të mundshme politike kanë vepruar dhe funksionuar, prandaj që të mbrohet Partia Demokratike Shqiptare, pa dyshim se do të jemi në kuvend. Dhe në këta drejtim,
besoj se dhe aty komunikimi do të jetë brenda kufive të dritave jeshile. Mirë, atëherë zoti Mustafa, faleminderit që ndatë kohë të jeni pjesë e këtij emisioni për të informuar qytetarët lidhet me qëndrimin dhe funksionimin e subjektit tuaj. Faleminderit për ftesën, uroj që të kemi akoma emisione, por ndryshe për 1001 net nuk mund t'i themi gjitha këto. Për 1001 net do të kem pak. Po megjithatë me 1001 fjalë do të përpiqemi që të bindim qytetarin se kush është në krye dhe çfarë duhet të bëjnë dhe çfarë duhet të vendosin në të ardhmen në lidhje me situatat e zgjedhjeve apo ndjeshme. Atëherë faleminderit. Shikues të nderuar, kaç kishim kohë për sonde biseduam me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Ragim Mustafa, ku folëm, u informuam gjithçka dhe morëm mendimin e tij rritet me qëndrimet dhe arsyetimet dhe funksionimin e pushtetit lokal. Atëherë deri në emisionin radhës, natën e mirë dhe mirëmbëjtje.